Mi që Top News, mirë dita, unë jam Gjoj Malqia dhe kjo është programi Breaking, do t'jemi edhe sot për rreth 3 orë live me zhvillimet më kryesorë, do t'a nisi me ekonominë, me një rënje rekord të euros duhet teksuar, por edhe për të dhënat nga sezoni turistik, do diskutojmë në një lidhje drejt për drejt me zonjën Teuta Nunaj Kortoçi, e cila është ekspert e ekonomisë dhe një mike e mire programit. Teuta, shumë faleminderit që jemi ne, kënaqësi të bisedojmë. Përshëndetje, faleminderit për ftesën, është kënaqësi veçande për mua. Kënaqësi edhe për ne. Teuta, më po nis bisedën nga rënja e euros, tashmë edhe blerja po bëhet, po themi, në nivelin 100 ose më pak. Është kjo një thyerje tabuje, pra ishte diçka po themi si një kufi mendor? Është një kufi psikologjike, vërtet, kjo që thoni juve, që përgjithsisht njerëzit i duket e pamundur për ta kaluar, por nëse ne do t'i referohemi historiku, sidomos në një vit e gjysmë nga 2023 dhe aktualisht, ne shikojmë që rënja e euros ka qenë në mënyrë të vazhdueshme dhe nuk ka pasur asnjë ngjarje të madhe të rëndësishme që mund ta ketë rikthyer disi në gjendje, por përkundrazi ka vijuar rëndja e saj. Dhe vetë rënja është një lloj parashikueshmërie, nëse do ta quajmë të tillë, pasi duke parë të rënjet vazhdueshme dhe duke menduar që në periudhën e korrik gushtit, po veçanërisht në gusht pritet një ardhje edhe më e madhe e paras euro në qarkullim në Shqipëri, jo vetëm për prezencën e lartë të turistëve, por njëkohësisht edhe vetë ata qytetarë shqiptarë emigrantë që banojnë në zonën euro ose në vendet e tjera ku moneda është euro, sërish në këtë rast ky qarkullim duke sill paran në rrugë formale, por edhe në mënyrë informale në kuptimin dorazi, sërish pra nëse vim vetë ata e sjellin vetë, sërish në këtë rast e rrit vlerën e qarkullimit paras. Dhe nga ana tjetër kemi elementin tjetër që nuk kemi një tërheqje në treg të euros, për shembull, nëse ne do bëjë një blerje e energjisë elektrike pra një importim, do thotë që ti do të rrehesh nga tregu një sasi shumë të madhe parash dhe kjo në këtë rast do ndikonte për ta rikthyer disi ekuilibrin në ato kushtet e normalitetit, më thojza, për një euro 100 lekë. Por në rastin konkret ne nuk kemi bëjë me një kërkesë të lartë për euro që të tërhiqet nga tregu dhe kjo në këtë rast e ka defavorizuar këtë kurs këmbimi krahës, prurjes së vlerave shumë të mëdha të euros në treg. Ndërkohë, Teuta, është një lajm i mirë apo një lajm i keq? Në plan të parë, një monedhë e fortë krahasi monedhave të tjera tingëllon si diçka pozitive, por mund të ketë dhe efekte negative, si për shembull në rastet e eksportuesve apo jo? Absolutisht po. Kursi i këmbimit ka gjithmonë një efekt të dyfish. Pra, është një lajm i mirë për një grup, një lajm jo i mirë për një grup tjetër. Edhe nëse ne do flasim për monedhën që është gjithë botërore, siç është dollari, që është monedha realisht më e fuqishme dhe monedha me vlerëshmëri dhe njëkohësisht me volum më të madh tregtar në të gjithë botën, sërish ka shumë raste që vetë Federal Reserve e forcon dollarin për efekt të ekonomisë ose dobson dollarin kundrejt monedhave të tjera sërish për efekt të ekonomisë së tij. Dhe duke qenë se monedha euro në këtë rast është një monedhë e cila realizon vlerën më të madhe të transaksioneve mes Shqipërisë dhe vendeve të tjera, pra nëse do flasim për tregtin ndërkombëtare, por nga ana tjetër ne kemi një përdorim shumë herë të fortë të monedhës euro në Shqipëri, duke u klasifikuar dhe si një lloj monedhe e dytë përdoruese, me një përdorim shumë të gjerë dhe nuk ka asnjë kufizim në Shqipëri që diku të frenohet ose diku të ndalohet. Dhe kjo në këtë rast sjell efektet e tregu. Siç e thekë dhe juve, fituesit e mëdhenj janë qeveria, fituesit e mëdhenj janë importuesit, fituesit e mëdhenj janë të gjithë ata individë të cilët shpenzojnë paratë e tyre, pra nëse të ardhët i kanë në lekë dhe i shpenzojnë në euro, qoftë përmes blerjeve, qoftë përmes likuidimit të kredive që i kanë marrë në euro, që do thotë kur i blejnë euron e blejnë më pak, ose qoftë përmes realizimit të pushimeve të tyre. Dhe nga ana tjetër në këtë rast, pala më e dëmtuar kuptohet që janë eksportuesit, sepse ata i kanë të ardhurat në euro dhe kur do duhet i konvertojnë në lek, pasi shpenzimet i kanë në lek, automatikisht vlera e tyre në lek është më e vogël. Dhe nga ana tjetër janë të gjitha ato punonjësi individ, përfshirë këtu edhe qytetarët shqiptar të cilët presin remitanca nga familjarët e tyre që kur i konvertojnë në lek, eurot janë në vlerë më të pakët. Më thonë za, të themi që humësit janë dhe ato turistët të huaj, të cilët kur vinë me euro, kur i konvertojnë, do duhet të shpenzojnë më shumë euro për të realizuar ato çka ata kanë
në programin e tyre ose në planin e tyre. Kështu që në vijat përgjithshme këto do të quhet që janë humbësit e mëdhenj dhe fituesit e mëdhenj kohësisht. Ndërkohë, për borxhin që mund të ketë qeveria ose njerëzit në kredit në euro, do të ketë lehtësime apo do ta rregullojë norma interesit? Në këtë rast ka dy elementë që ndikojnë. E para në këtë rast të lidhet sërish me kursin e këmbimit, dhe e dyta në këtë rast lidhet me normën e interesit. Aktualisht neve kemi pasur një vendimarrje nga ana e Bankës së Shqipërisë për uljen e normës së interesit me 0.25% dhe kjo do të duhet të reflektohet në të gjitha ciklin e kredive, që do të thotë do të duhet i bëj kredit disi më të lira krahasime më parë. Ndërkohë që të avantazhues janë të gjitha ata qytetarë shqiptarë që kanë marrë kredi në euro, ndërkohë që të ardhurat i kanë në lek. Dhe në momentin kur ata e blejnë monedhën euro, me para lek shpenzojnë më pak. Kjo është pjesa në këtë rast që përgjithsisht rekomandohen gjithmonë që kur merr një kredi, do të duhet ta marrësh në monedhë me të cilën ti do të realizosh ose shpenzimin tënd ose monedhën me të cilën ke të ardhurat bazë me të cilën e shlyen. Dhe këtu është edhe rasti i qeverisë në këtë rast, se sërish është një fituese e madh e këtij zhvlerësimi të euros dhe këtij forcimi të lekut, pasi duke qenë se mbi 40% e borxhit publik është një borxh i cili është marrë në tregun ndërkombëtar, është marrë në monedhën euro, duke qenë se qeveria pra shinjit rregullat që funksionon dhe për individet mikro dhe për qeverinë në nivel makro, qeveria i ka në thonjza të ardhurat, pra buxhetin e ka në lek, kur ajo i drejtohet tregut për të bler euro, i blen më lirë dhe do shpenzojmë më pak lek. Dhe kjo e ka unë të atë nivelin e borxhit, pra nuk është 100% pjesë e meritës, do themi, të gjithë politika e publike që kanë dëmarë qeveria ose institucionet publike në këtë rast për tullë borxhin publik, pasi në vlerë nominale borxhi vjen duke u rritur, pra po shtohet miliarda leke dhe miliarda euro, automatikisht në përqindje kundrejt produktit të bërë shumë bruto, është dhe më ullur, pasi kështë një tregues në këtë rast që shërben si matës edhe nga institucionet ndërkombëtare për të matur qëndrueshmërinë e ekonomisë, sidomos u kemi të bëjmë me vende të zhvillim, dhe ai vendosi një lloj tavani 60% e borxhit, duhet të jetë 60% borxh duhet të jetë pjesë e produktit bën që buto. Kjo në këtë rast e ndihmon qeverisë që të kenë edhe më tepër, jo të kenë tregun në kontroll, por të kenë më tepër në kontroll financat e tyre dhe tërësinë e zhvillimit të ekonomisë së një vendi. Kërkoj flasim pak për turizmin, është folur për një rritje të numrit, të paktën sipas të dhënave të Instatit, për rritje të numrit të frekuentimit të hoteleve. Kemi të bëjmë me një rritje të turizmit në këndvështrimin tënd apo shtim të, po themi, shtrëngimit për të drejtuar nga formaliteti, përballë informalitetit madh që ne kemi. Po, unë shikoj në këtë rast janë të dyja, pra edhe fakti i formalizimit të tregut, pasi ne edhe vjet neve kishim rreth 10 milion hyrës, turist, pra varet çfarë ne do kuptojmë me një turist, pra çfarë për kufizimi do t'i japim një turistit, po do t'i referojmë termin turist, duke qenë se edhe vetë qeveria është referuar këtij termi për Shqipërinë 10 milion. Si vjet ne realisht kemi një rritje në krahasim me një vit më parë në numër. Dhe nga ana tjetër kemi një zhvillim të turizmit, pra në këto vitet e fundit ka filluar të bëhet gjithvjetor dhe më tepër. Dhe gjithë efektet e fushatave marketing dhe gjithë efektet e mbështetjes që po jep këtij sektorit po jep disa rezultate. Dhe nga ana tjetër në këtë rast, pra kemi të dyja edhe informalitetin, sepse edhe vetë qeveria nuk ka interes që të investojë në turizëm, por nga ana tjetër të mos ketë këtij mbrapa të këtij investimi që nuk kuptohet rritet para në buxhetin e saj. Dhe ky formalizim i tregut realisht e ndihmon dhe vetë sektorin, sepse bën në thonjza një lojë të barabartë ose një konkurrencë të barabartë të ndershme, pasi një individ i cili ose një njësi akomoduese që nuk paguan asnjë tatim, pra ka zero tatim, normalisht ajo konkuron shumë herë me një çmim shumë më konkurues në krahasim me një njësi tjetër akomoduese që der tatime dhe gjithë sigurime shoqërore dhe pra gjithë detyrimet që kanë ndaj shtetit, automatikisht e bën të barabartë në konkurrencë dhe njëkohësisht e dëmton zhvillimin. Kështu që gjykohesh janë të dyja, pra është dhe vetë formalizimi i tregut dhe nga ana tjetër një rritje numrit të turistëve, të cilët duke pasur këtë shtrirje gjithvjetore qëndrojnë shumë më tepër ose në qytete shumë më të mëdha, qytete shumë më të vogla. Pra Shqipëria tashmë po themi çdo vend po kthehet në një vend turistik, pra po piqet që ai vendi të gjejë atë të bukur në saj që ka, qoftë bukurinë natyrore, kulturore, dhe po përpiqet për ta kthyer qoftë edhe në një fshat të largët,
një bujtin, pra për t'i kthyer ti, se agriturizmi është një fjalë shumë e madhe që kërkon shumë kritere, po do themi edhe atë traditën e thjeshtë shqiptare në këtë rast. Të mbipritjes, po përpiqen ta shfrytëzojnë këta në pozitive. Ndërkohë, Teodha, turizmi mund t'ju duket më shtrenjtë Shqipëria me kursin aktual të euros? Unë gjykoj se po. Pra, nëse unë do flisja qoftë edhe si një qytetar, jo vetëm si një njohës, si ekonomist dhe një studiues ekonomist, do thoja që ne problem, pra edhe si një turist, nëse do përmendja, pra, sepse mund t'jesh turist dhe brenda vendit tënd, në momentin që ti shkon për pushime. Do thoja që problemi më i madh në këtë rast është cilësia kundrejt çmimit. Pra, qytetarët ose të gjithë ata që zgjedhin për të marrë disa ditë pushime dhe për të realizuar disa ditë pushimi në i vëndet të ndryshme, që ofë malore, që ofë bregdetare, ata janë koshien që ata do shpenzojnë diçka më tepër në krasime për diçmërin e tyre. Dhe janë të gatshëm, por nga nga tjetër është shërbimi a ishë që penalizon, pasi nuk ka një korespondencë mes cilësisë shërbimit edhe çmimit. Pra neve rrisim çmimit sepse kemi detin e bukur, rrisim çmimit sepse kemi x natyrë të bukur, ose sepse kemi një x sajt kulturor të bukur, por ama nuk ofrojmë cilësinë. Dhe kjo është problemi më i madh, mungesa e korespondencës me cilësisë dhe me çmimin. Pra një turist është i gatshëm të paguajë diçka më tepër, por ama ky pagesë i përgjigjet cilësisë. Dhe kjo është ajo çka neve kemi probleme themeltar në përsa i përket cilësisë së turizmit dhe tërësisë zhvillimit të turizmit në Shqipëri. Ndërkohë, Teodha, duke parë më tej, po flitet për investime të tjera në turizëm, si për shembull Sazan e kështu me radhë. Sa rëndësi ka marketingu në sektorin e turizmit? Marketingu dhe quaj është një fitë me dy presa, që nuk kuptohet ashtu si që mund të ngrejë me katapult me njëherë, ashtu edhe mund të uli me katapult edhe në atë nivel që kishe. Pasi nëse neve kemi dhe atë fjallën e urtë popullore që themi, është më e vështirë të mbash se sa ta fitosh. Pra nëse neve fituam të turistin që na erdi, është shumë vështirë që ne ata mbajmë që këtë turistit më vi për herë të dytë dhe të sjedhë disa miq, familjar dhe me radhë. Edhe vetë shqiptarë që jetojnë në vëndet të ndryshme të botës dhe ata, po sjellin miq të tyre. Pra edhe vetë qytetarët tanë, ku do që janë, edhe ata po bëjnë në thonjë za marketingu në tyre. Pra, këj marketing që po bëjë Shqipërisë, nuk do thua që është 100% i Shqipërisë dhe qeveri shqiptare për mes publikimeve të lajme në revista ma prestigjioze, për mes formave të ndryshme që ka marketingu. Dhe vetë qytetarët në të rast për marketing, po nga nga tjetër ne kemi edhe një thonjë za një loj marketingu që themi atët fjallës gojës që kundi jemi shumë mirë, neve reklamojmë tek dhe prezentojmë tek miqtan, pra ma kundi jemi jo mirë, ne sërish e themi këtë gjë, pra të fjallën e mirë, për cilët e një taj gjëndote me fjallën një të mirë. Dhe e në këtë rast ne duhet jemi shumë kujdesëm, ne vërtet kemi një loj piku përsa i përket, pra në se ne do ta merë një më rastin e grafiku, do themi ne që kjo grafiku po vjen gjithmonë e duke u rritur të turizmi, por duhet jemi kujdesëm që mos kemi një të rënje në pikjat të zhvillimi e turizmi dhe duhet të mbajmë. Në rastin e ekonomisë ne marim shëmbull gjithmonë Coca-Cola, që është një produkt i cili ka pësuar rritin në trek dhe të ashtë tjeshtë pëthuajsej në një gjëndje stagnacioni, që do të vion tjetë prezent dhe shumë fuqishëm në trek. Një të energjit në tras do tjetë edhe turizmi shqiptar, pra u rritë e fort, duhet punosh edhe më fort për qëndruar në këto nivele. Nërko, të u da ka patur i thirje, një kryeministri Rama që shqiptarët që janë në botë të kthehen dhe të investojnë në turizëm, me argumentin se ka taksa të ulta. Mund funksionoj kjo strategji, apo nuk funksionon thjesht me një thirje nga shefi qeverisë? Është bukur të vinë të investojnë në vëndin e tyre shqiptarët dhe këdo në këtë rast, sepse realisht mundësit janë, por më gjykoj që janë dy probleme madhore. Dhe këtë e themë binde në këtë rast, sepse njohë dhe shumë qytetarë të cilët kanë investuar në Shqipëri dhe sërish në këtë rast, ata janë të pak nashur. Dhe probleme madhore janë korupcioni dhe të si e do bëtë. Nëse ti do bësh një investim madhore, që do të ti do bësh investime në gjithë jetës tënde. Dhe këti investim të do të të qosh një një vënd, pra nuk mund bësh me ti në të si parash dy investime. Dhe nëse ti do të bërsh në vëndin tënë, ku ke nivellet larda korupcioni, kur ti ke nivellet ullëta të cilësis, automatikisht këj investim dështon pjesërish, pra nuk mund dështon në mëjtë plotë, për dështon pjesërish.
Në këtë këndvështirë në trash do themi që është e pamjaftueshme një thirrje ose një dëshirë e mirë për t'i ofruar shqiptarëve për të investuar dhe nuk besoj se ka shqiptarë që nuk duan ta bëjnë këtë gjë, por sidomos ata të cilët kanë ndërtuar një karrierë të tyre, kanë ndërtuar një biznes të tyre ose kanë ndërtuar një aktivitet të tyre në një vend jashtë Shqipërisë, sidomos në vendet e zhvilluara, dhe kanë mësuar një standard, respektimi rregullit, një standard cilësie, një standard komunikimi, një standard marrëdhënie. Kur të gjitha këto sënohen dhe preken në Shqipëri dhe nuk janë atë nivel të cilin ata e kanë në vendin e tyre, për te dëshirës e mirë, ata mund të zgjedhin të vinë të bëjnë pushimin në Shqipëri, por nuk do zgjedhin të investojnë në Shqipëri. Ndaj fillimisht të luftohet nivelet e larta të korrupsionit, të kërkohet të rritet cilësia dhe më tej të mund kërkojmë që të jenë ata që të vinë të investojnë. Pra fillimisht duhet jetë ju vendi Shqipëria, se Shqipëria është shumë e bukur, nuk është se ka, nuk thënë se ka faj, po janë njerëzit ata. Pra vetë Shqipëria në institucionet publike të fillojnë ata të bëjnë diçka, pra ta përmirësojnë cilësinë, aktivitetin dhe diçka tjetër, më pas ata të jenë gatshëm të mund të kërkojnë. Pra kur bëjnë ata, më thonë se detyrat e tyre atëherë janë moralisht korrekt që të kërkojnë qytetarëve shqiptarë që të vinë dhe të investojnë në Shqipëri. Teuda, ndërkohë, turizmi mund të ketë një nga, po themi, faktorët e rritjes së çmimit të apartamenteve dhe të banesave? Absolutisht, po, është një faktor themelor. Jo vetëm rastin e Shqipërisë, por neve mund të marrim rastin e Spanjës, mund të marrim rastin e Italisë, mund të marrim rastin e Greqisë, të cilat e kanë në themel të ekonomisë të tyre turizmin. Dhe aktualisht neve në Spanjë ka protesta të ndryshme që realizohen në qytete të mëdha siç mund të jenë Barcelona, Madridi dhe me radhë ose qoftë edhe në Itali, të cilat e para kanë filluar ta ndjejnë efektin e këtij turizmi masiv, sepse nëse ti për shembull një apartament e jep në qira ditore, automatikisht ti ke rritur vlerën e kësaj qiraje. Dhe këta që janë zotrues të apartamente preferojnë më mirë ta japin me një qira ditore, sepse në fund të ardhmes dhe tyre do jetë më të larta se sa një qira mujore ose vjetore ose disa vjeçare. Dhe kjo në këtë rast e dëmton cilësinë e jetesës së qytetarit. Rrit çmimin e qiras, rrit çmimin e produkteve, rrit tërësisht koston e jetesës në një qytet. Dhe vetë në intervista që kanë pushuesit që vinë, ata në një periudhë shkurtër kohore janë të gatshëm të paguajnë atë çmim të lartë. Por ai që është qytetar vendas, ai nuk është i gatshëm ta paguajë një çmim më të lartë, sepse ai të ardhmët i ka pothuajse fikse, do themi. Ndaj, ne duhet jemi shumë kujdesëm, pra ne duhet të mësojmë nga, më thonjë za kolegët tanë që janë në Spanjë, në Itali, në Greqi, se si ka efekte turizmi masiv. Për shumë, në Itali një problem shumë në madhë që përbohet me turizmi masiv, është pikërisht dëmtimi që përbohet monumenteve kulturore në Itali, me bojrat të ndryshme, me dëmtime, me për shumë në Shatërvanin e Trebit në Romë ka pasur shumë raste që janë gjurosur, janë dëmtuar dhe këti ke kosto jo vetëm që të dëmtohet, për kosto për të ta rikthyer. Dhe kjo turizm masiv po sjell dëme të veta për te kosto së madhe. Dhe ne në këtë rast duhet të mësojmë nga këta kolegët tanë ose nga këta individë të cilët nga këto shtete që e kanë themel dhe ne që të duam ta bëjmë primar. Për neve do synojmë turizm masiv, po do kemi konsiderat që do të dëmtohet deti më shumë, do të dëmtohet natyra më shumë, do të dëmtohen të gjitha ato që i kemi monumente kulturore dhe më tepër, dhe do rritet kosto e jetesës, pra dikush do përfitoj, por dikush në këtë rast do jetë humbësi, sepse rritja e kostos së jetesës do thotë që ai do shpenzoj më shumë para për të njëjtën sasi malli ose për të njëjtën sasi parash do shpenzoj më pak. Në këtë kuptim themi që në këtë rast do të kemi shumë të matur që përvoja e të tjerëve të jetë mësimi ynë dhe neve në çdo vendimarrje që të marrim të jemi shumë të matur, shumë të kujdesshëm në mënyrë që të sjellim gjithmonë maksimalizimin e efekteve pozitive në ekonominë shqiptare, se sa atë dëmin që të sjellë masivizimi i turizmit. Dhe pyetja e fundit, Teuda, mund të jetë turizmi prioritet për ekonominë? Unë gjykoj se po, por nëse do t'i referohesh pak në rastin e Italisë ose në rastin e Greqisë. Turizmi do kërkoj gjithmonë punonjës me një kualifikim të kufizuar, që nuk kuptohet në këtë rast dhe paga sa do të rriten të larta do kemi një lloj ndalese. Pra nuk do kemi paga aq të larta sa mund të ketë sektorët financiar ose sektorët e IT-së. Ne kemi mundësinë që të shtrim turizmin për gjatë gjithë vitit, pasi kemi bukurinë natyrore që ne ka dhuruar Zoti, kemi kulturë, kemi histori, kemi kulinari, kemi turizmin aventurës, suaj si kemi të gjitha lojet.
Dhe nëse neve do të potencojmë që ekonominë shqiptarë të mbështesim në një sektor, si që është turizmi, nga nga tjetër, në këtë rrasë duhet që sektor të mbështesim për mes njësis, për mes ati që quhet në këtë rrasë sektor të nërmetën përpunimin e agrobiznesit, përpunimin e produkteve ushqimore, ose industrinë e letë në këtë rrasë, por do të quaj që duhet jetë një sektor, po jo shtylla qëndrore. Pra duhet ketë në këtë rrasë edhe sektor të tjerë që zhvillohen dhe jo të mbështetemi 100% të turizmi. Pasi turizmi sot të erdhen, nesër nuk të vinë dhe në këtë rrasë neve nuk duhet ngelemi në thoi sa pa përgatitur dhe gjithë shka ta për ekonominë shqiptare të mbështesim tek sektori turizmi. Është potencial, duhet të shfrytëzojmë në të mirë të vendit, por njëkohësisht duhet edhe të jemi të kujdesshëm në vendimarrjet që merrem për zhvillimin e ekonomisë. E qartë, do të shumë faleminderit gjithë me ne. Kënaqësi të bisedojmë. Faleminderit sërish, një ambasi të mbarë në ditë. Edhe për ju, edhe për ju. Mirë miq, do të shkojmë publicitet, kthehemi pas pak. Ne kthehemi në studio të diskutojmë tani për zhvillimet nga gjyqësori. Unë kam lidhje drejt për drejt avokatin Ermal Lamate. Avokat, shumë faleminderit që jemi ne, kënaqësi të bisedojmë. Përshëndetje, faleminderit dhe ju kuftes. Mirë, unë bënis bisedën nga një lajmë i ditës sotme. SPAK ka vendosur në sekuestro disa pasurit të ish ministrit Beqaj, për gjithashtu dhe zyrtarve të tjertë përfshirë në dosjen e keqë përdorimit fondeve të bashkimit Europian. Sjepe, këtë ngjarje, a është kjo ajo që pret publiku në sensin e këthimit pas të parave të cilat mund të jenë keqë përdoruar nga zyrtarët e lartë? Shiko, ajo proceduralisht është një rrjedh normale e hetimit, nuk është se është në një situatë, do më thëmë, që e jashtë zakonshme, e asë nuk do të thotë që ato që ka u blokuan do i kthehen kërkujt për momentin. Ato janë thjesht në një sekuestro konservative, pasi duhet përfundoj një gjykimi në gjitha shkallët, deri në i vendim të formës prerë, dhe më mbrapa, ato që ka nuk justifikojnë, ka dojnë në favor të shtetit. Por, fillimisht, kjo është një mas para prake për të mosu tjetër suor, ose për mosu asgjësuar gjatë saj kohë që është duke u hetuar. Në fund, pastaj, në qovë se do vërtetohet që këto pasuria në vendosur në mënyrë jo të liqme, normalisht nga sekuestro do kalojnë në konfiskim llogaritë shtetit. Por, mu duken shumë pak realisht, nuk është se prisjat kishtem shumë, sepse nuk besoja që njerëzit në nivellet tila mund të kenë ato të ardhurat në llogaritë tyre bankare dhe asë poshtë jastikut, por që gjithsesi në qovë se hetimi do ndaloj deri të këto pasuri, do duke një flusk sa punin. Nërko, se e takon adresimit të gjurmimit parave, gjyqësorin si e ke parë dhe dosi dhe bushme, kanë qenë brënda prishmërive? Absolutisht, ato dosje që tashme kanë një vendim të formës prerë që kanë kaluar nga gjykata e posaçme e apelit dhe po themi ka përfunduar pjesa e gjyqësorit, praktikisht janë konfiskuar miliona euro pasuri, qofshin këto pronat palueshme apo edhe para kesh. Diçka tek 60 miliona apo 70 milion euro kanë qenë para kesh të bllokuara deri para një muaji sipas disa raportimeve që bënte gjykata e posaçme. Por realisht janë shumë pak. Pra, aq para sa janë bllokuar nga gjitha ato dosjet bushme, praktikisht, do më thënë, duke një hiq karshi ati bumit të madh të investimeve që është bërë në Tiranë, se në fundit nga ato parave shumica. Nërko, në termat e pritshmërive të publikut, është kjo ajo mbi cilën duhet ketë presion gjyqësori, pra sepse dolën dhe ato shakat, kujtoj për parë disa muajsh me disa dosje që për 2 milion euro 3 vjetë burg i bën kushdo. Në këtë sens, duhet përqëndrohet gjyqësori? Shko, pa dashur që të kuptimin që ti referohem, sepse ka thëndoj një gjithë të zgjuar apo të menqur, po është e vështirë të gjurë mosh paranë, sepse, po thema atë që ka tha Zotit Dumani, kemi të bëjmë me krim intelektual, dhe duke qenë krim intelektual, personat që bëjmë një gjithë tilë, fillimisht janë kujdesur që të fshejnë gjurëmën, pasaj të bëjmë veprimtarinë. Kështu që në këtë sens është goxhaj vështirë që ato para apo ato të ardhura nga bota e krimit të gjurmohen dhe të kalojnë në favor të shtetit. Edhe për një arsye, Joy, sepse shumisat e tyre janë investuar, reinvestuar,
ndërtuar, janë bërë me joint venture me firma të cilat i kanë të ardhurat e liqme, kanë ndërtuar dhe sot është praktikisht e pamundur që ti ta dallosh më se kush është para e ardhur nga bota e krimit dhe kush është para e liqme. Kështu që në këtë kuptim është goxha e vështirë, të paktën për ne që jemi të kësaj fushë e kuptojmë. Ndërsa për pjesën e publikut, publiku gjithmonë okay, është ajo ideja që do që të bllokojnë sa më shumë të kalojnë në favor të shtetit, por që nuk është aq e thjeshtë, se nga ana tjetër ka edhe një procedurë penale e cila duhet zbatuar, ka edhe sa drejta që i kanë personat e gjykim, por gjithsesi besoj që është në rrugë mbar. Okay, avokat, flasim pak për një tjetër çështje për krimin kundër jetës. Përpara një dite pam përmasa gati pandemike të krimeve kundër jetës, të vrasjeve, të plagosjeve e kështu me radhë. Si shpjegohet që brenda 24 orëve të regjistrohen 6-7 viktima, 5 apo 6 të plagosur? Çfarë po ndodh? Është kjo një përgjegjësi, po themi, shtetërore apo një nivel jo stabil i shoqërisë në termat e respektimit të jetës? Është relative. Në fakt, kur themi krime kundër jetës, okay, duhet të ndajmë pak ato që janë vrasje nga ato që janë vetvrasje. Në rastin e vetvrasjes, okay, ka një jetë të marrë apo një jetë të humbur, por nuk ka krim kundër jetës në atë kuptim që e parashikon Kodi Penal. Megjithatë, është e frikshme. Është e frikshme sepse jo vetëm dije, por edhe sot vazhdonte inercia e personave që vrasin veten, dikush tjetër kishte bër një vetvarje edhe sot që po flasim, kështu që numri ka shkuar në 7. Por këto është pak e vështirë të parandalohen, Gjoj, për një arsye. Po të shikosh mesatarën e moshës së personave cilët realizojnë vetvrasje, janë persona që janë mbi 60 vjeç ose janë mbi 65 vjeç. Kjo fash një dhe personat që janë në grup moshat 20 deri në 30 vjeç, është pak e vështirë ta parandalosh një vetvrasje për shkak se të dyja këto grup mosha karakterizohen nga mbyllja. Pra janë personat të cilët nuk shprehen, personat të cilët nuk në thonjza e qajnë hallin me një person tjetër, por janë njerëz që pasi akumulojnë një sër stresesh, shkojnë deri atje sa edhe vet flijohen. Por praktikisht është e vështirë ti parandalosh. E vetmja mundësi që këto mund parandalohen është nga rrethi i ngushtë i shoqërisë apo nga familja. Pra janë këta persona të cilët mund marrin ato hapat e para për ta parandaluar, sepse pjesa pasaj e shtetit, po themi, e ligjit, e drejtësisë nuk ka lidhje fare tek pjesa e vetvrasjeve. Ndërsa te ana tjetër që kemi të bëjmë me këto vrasjet, është për të theksuar ose është për të përmendur ajo që ka ndodhur në Velipoj, Mosgaboj, ku vran dy persona të rinj, që nuk e di a ka filluar ndonjë hetim nga KLG-ja apo nga ILD-ja apo nga KLP-ja, sepse njëri prej personave të cilët humbi jetën kishte bërë vetëm kishte bërë vetëm 30 ditë para burgim për mbajtje paleje, kur të gjithë e dim që arëmbajtja paleje dënohet ashpër, shumë ashpër, ka dënime që shkojnë deri në 7 apo 7 deri në 15, dhe është e habitshme, do më thënë si personat tim mund të qëndrojnë kaq pak ko në këto masa sigurimi, sepse po e marrin që inverse, në rast se do kishte një masë sigurimi më të ashpër, siç mund të ishte ajo arrestit me burg pa afat deri në marrjen e një vendimi mbrapa të dënimit, ndoshta nuk do kishte ndodhur ngjarje. Dhe këto janë tipiket atyre rasteve që janë shkak pasoj që lidhen shumë thjesht dhe afër me njëra tjetrën. Kështu që në këtë sens këtu dikush ka përshtypjen se duhet mbaj përgjegjësi për atë që ka ndodhur, përveç se faktit që vrasja normalisht personi që e ka kryer do mbaj përgjegjësinë absolutisht. Por për mua ajo ishte një ngjarje që mund të ishte parandaluar nëse do ishte vepruar ndryshe nga ana e gjyqësorit. Që në këtë sens pavarësisht është vepruar mirë apo keq nga gjyqësori, të gjitha këto, qofshin këto vetvrasjet apo qofshin edhe vrasjet, të përcjellin një frym lufte, ndoshta me batut, por jo dhe me aq me batut, dihet diku kam thënë që edhe Ukraina ka deklaruar më pak viktima se Shqipëria brenda një javë. Dhe kjo është skandaloze. Rego, avokat, ajo që të roqi përshtypje e publikut tek këto raste ka qenë edhe fakti i përfshirjes, për shembull, në dy prej tyre edhe të struktura shtetërore në keq menaxhimin e situatave. Së pari, rasti i Pogradecit pati dhe i protest nga qytetarët, dhe kur kanë kaluar mbi një javë nga ajo ngjarje, çfarë mendon se do të jetë reagimi i autoriteteve kur publiku e ka shprehur hapur papajtueshmërinë?
Shiko, unë në diskurs nuk e përmenda këtë rast, sepse unë kam një qëndrim pak më të thotë te kjo situatë. Mm-hmm. Shiko, Gjoj, ajo që ka mendon publiku, jo gjithmonë është e lishmja apo e drejta. Mm-hmm. Ajo që ka vepron gjyqësori, prokuroria, policia, ajo është gjithmonë e lishmja. Pavarësisht se do ketë plus minuset e saj ose gabimet e saj, por asaj duhet i referohemi. Se në qoftë se ne do jetojmë në një komunitet ku gjyqin ta bëjnë rrjetet sociale, ku vendimin ta japin mediat, ku arsyet pse ka ndodhur krimi ta japin mediat dhe nuk ta jep prokuroria, nuk premton për mirë kjo situatë. Megjithatë, për t'u kthyer rastin në fjalë, ajo është një fatkeqësi që në radhë parë është fatkeqësi për familjen e personit, për fëmijët e personit, për bashorten, për atë vetë se humbi jetën në një moshë, domethënë fare të re, por nga ana tjetër pasaj arsyet se si ka ndodhur, se pse ka ndodhur, kam përshtypjen se duhet t'ia lëm hetimit për të zbardhur, sepse do jetë pikërisht ky hetim që do zbulojë edhe nëse nga policia është gabuar apo jo, nëse nga policia është përdoruar detyra apo jo, nëse është munduar policia ta fshejë ngjarjen apo jo, të jemi të sigurt se do ketë persona që do marrin atë çka meritojnë. Por të gjitha këto kanë përshtypjen se duhet i bëj drejtësia dhe jo rritet sociale. Ndërkohë, avokat, për plagosjen ndërkohë në Tiranë, vjen nga një efektiv me grada të larta në polici, kanë fjalën për plagosjen tek komuna e Parisit, efektivet duhet të jenë më të qetë, sidomos në përdorimin për shembull të një arme që ja kanë dhënë për arsye detyre, duhet të jenë dy fish më të përgjegjshëm. Shiko, pa tjetër që duhet t'jenë përgjeshëm, por nga ana tjetër mos pretendojmë se ata nga robot. Do më thënë, ata kanë atë përdiqëmëri që kam unë edhe ju, apo të gjithë njerëzit e tjerë, kanë ato hale, ato strese, ato probleme që kanë familjet e se cilit prej nesh, dhe në një farë forme pa tjetër që ata do t'i pasqyrojnë diku. A duhet t'jenë më të trajnuar për të qenë më të ftohtë? Pa tjetër që po. Por a është kjo gjithmonë e efektshme që mund parandaloj raste të tilla? Absolutisht që jo. Ata janë persona prej mishit dhe gjaku që pavarësisht se ligji motivet për cilat u krye ajo ngjarje i quhen motive të dobta për atë person në vetë të parë, apo për këto person tjetër në vetë të parë, ato nuk janë motive aq të dobta. Dhe kjo nuk lidhet thjesht dhe vetëm me profesionin apo me punën që ti bën. Kjo lidhet me mentalitetin, kjo lidhet me mënyrën se si shoqëria jonë është krijuar, se si shoqëria jonë vazhdon dhe se si shoqëria jonë të çon drejt fundit ose jo. Sepse ajo çka ka ndodhur në atë familje është një dramë motamo çka karakterizon jetën në Shqipëri, ku divorci është akoma tabu, ku marrëdhënia bashkëshortore nga njëra anë quhet e lirët dhe qëndron në pjedestal, por nga ana tjetër kur asaj ka ardhur fundi, palët refuzojnë që ta bëjnë zgjidhjen e kësaj marrëdhënie dhe çka bën? Çon atje që të kemi sot një person i cili është në spital dhe nga ana tjetër një efektiv policie i cili rrezikon që goxha vitet e jetës së tij të kalojë në burg. Unë nuk dua të justifikoj veprimet e punonjësit policisë, por nga ana tjetër nuk dua që ta shikoj edhe aq lehtë, sepse kur e shikon pak kështu halli është gjithmonë i botës dhe bëhet më i thjeshtë për ta komentuar. Por fakti që është punonjës policie apo fakti se mund të ishte shofer autobusi apo mund të ishte avokat apo mund të ishte gazetar, në këtë tronditje, trysnit fort psikologjike që të ushtron shoqëria jon, gjithkusht mund ta kishte bër edhe pse është e gabuar dhe askush nuk duhet ta bëj. Okej, ndërkohë avokat se i takon një tjetër po the fenomeni që është vënë re në ditët e fundit, është folur për ekstradime nga Emiratet e Bashkuara Arabe, nga Dubai, më thënë më konkretisht, dhe ka patur një debat nëse flitet realisht për ekstradime apo deportime të këtyre personazheve. Kur nuk ka një marrëveshje ekstradimi, mund quhet ekstradim? Kur nuk ka një marrëveshje ekstradimi, nuk mund quhet ekstradim, por quhet marrëveshje ndërshtetërore individuale. Pra marrëveshja bëhet me emra të veçantë për persona të cilëve u atribohet. Por nga ana tjetër, në rastin e fundit, të paktën me çka është thënë, nuk kemi të bëjmë as me marrëveshje dhe as me ekstradim, por kemi të bëjmë me dëbim. Pra
ata dy persona janë dëbuar nga Dubai për shkak se ishte provuar apo kishte informacione se ata do kryenin vepra penale në fushën e krimeve kundër jetës. Çka çuditërisht në atë shtet, pavarësisht se është parajsa e botës ku qëndrojnë personat e inkriminuar, sa i përket veprave penale ka ligje shumë të ashpra dhe dënime shumë të ashpra që nuk të tolerojnë as ta mendosh, ta organizosh e jo më ta çosh deri në fund atë vepër. Kështu që në këto kushte, duke qenë se ka pas informacione se persona në fjalë mund të kryejnë vepër penale, ata janë dëbuar. Janë dëbuar dhe janë kthyer në shtetin am, që është Shqipëria. Nga ana tjetër, pastaj shteti jon ose policia ose ministria e brendshme apo ajo e drejtësisë mund ta quaj dhe ekstradim, mund ta quaj dhe marrëveshje ndërshtetërore, por në fakt gjëja është më e thjeshtë akoma. Ata persona kanë ardhur në Shqipëri sepse shteti tek i cili ata qëndronin i ka dëbuar. Okej, okay, dërgo, avokat, në temën e fundit do të ndalesh një pak edhe tek politika. Kemi dëgjuar në ditët e fundit lajme për vulën e Partisë Demokratike që do të ketë një formë rishqyrtimi nga gjykata e lartë. Në leximin tënd, sa peshë ka patur vendimi i gjykatës së apelit? A është ende, po themi, në lojë betejë ose logoja dhe vula e Partisë Demokratike, apo është një çështje për një kohë gjatë e mbyllur? Kisha e një muaj që isha shkëputur nga këtë debat e vullës, edhe habitëm që vazhdo ka akoma, po shiko, fakti që çështja e vullës ka shkuar në gjykatë lartë, pa tjetër që gjykata e lartë është e detyruar të marrë një vendim. Vendimi cili në fakt nuk ka për të qenë absolutisht i ndryshëm nga ai që ka shprehur gjykata e apelit. Por proceduralisht, normalisht atje do bëhet një vendimarrje që me shumë gjasa dhe do jemi prapë këtu për ta diskutuar, ka për të qenë mos pranim rekursi. Pra nuk ka për të pasur një vendim për ta gjykuar çështjen në themel apo për ta rikthyer për një gjykim, por thjesht një mos pranim rekursi për të thënë palëve që është nga ato raste të cilat nuk shkelet asnjë nga pesë kushtet për të bërë një rekurs të gjykatës së apelit. Kështu që në këto kushte nuk besoj që ka ndonjë gjë më për të pritur nga gjykata e apelit. Duket si ajo streha e fundit e personave cilët e humbën vulën për t'u thënë atyre 5 njerëzve cilëve ju ka ndoshta një detyrim që janë po e çojmë luftën tonë në të gjitha shkallët e gjyqësorit. Kështu që në këto kushte për mua ajo është një situatë e mbyllur. Nuk ka rëndësi fare a do shpreh tani, a do shpreh pas zgjedhjeve gjykata e lartë, por ata që e morën vulën duhet fillojnë që ta përdorin atë vulë, se më duket sikur mbaroi lufta e vulës edhe u mor vula nga njëri shqiptar, kaloi shqiptarin tjetër dhe nuk është se kemi parë ndonjë veprimtari. Pra, avokat, nuk ka ndonjë domethënie të madhe, thoni ju, rekursin në gjykatën e lartë. Pjesa e gjykatës lartë është procedurale, me që pala që u konsiderua e humbur në këtë gjykim me ka drejtën proceduralisht për të ushtruar rekurs, normalisht ka ushtruar rekurs. Madje vlen ose po e përmend edhe atë që ka miku im Indrit Sefa në momentet e para tha që fakti që do bëhet një rekurs nuk do të thotë që ne presim ndonjë gjë të madhe. Megjithëse kjo ishte në ditën e fundit që zoti Sefa vazhdon të ishte te Partia Demokratike e Vulës, po që Por në qasjen tënde, a ka dhënë një përgjigje shteruese gjykatës, sepse argumenti i bashkës ky është që gjykata nuk pranoi shqyrtimin në themel? Qiko, kam përshtypjen se Basha flet me argumentat që ja kanë thënë ata që ka rrotull, se nuk besoj që ta ketë lezuar fare vendimin. Nuk e di pse, po jam i sigur të kjo që i kanë thënë këshu dhe këshu shprejet edhe aji. Po qëfar argumentat shterus duhet keshë? Do më thënë, ajo vendimarja e gjykatës apelit praktikisht ka shteruar çdo analizë të mundshme logjike, alogjike, ligjore, ekstra ligjore dhe reale që i përkasin status quo-s. Sepse çfarë duhet bëndem shumë gjykata e apelit? Më falë Gjoj, por në momentin që është vendosur se kujt do t'i takoj vula, po të lexoni vendimin, nuk është se është ndaluar gjykata thjesht dhe vetëm te ligji, te procedura, por e ka parë edhe në një kontekst më makro. Shiko, partitë politike nuk janë as kisha, as xhami. Partitë politike përbëhen nga interesat dhe nga numri interesave që ato tërheqin rreth vetes. Kështu që në kuadër të kësaj, partia politike thjesht dhe vetëm se ka një vulë nuk mund të identifikohet si e tillë. Të tillë të identifikon numri personave cilët aderojnë ose i besojnë ati realiteti partijak. Dhe në këtë kontekst, po ta lexoni dhe vendimin e gjykatës apelit, ka qenë një analizë perfekte për gjitha arsyet sepse vula duhet shkojë te rithemelimi. Kështu që
nuk ajo pjesa e bashës pastaj që jo po ka pasur analistë ruse ose jo, në momentin ndaj nuk e solla pa dashje atë çka thash më përpara. Po të keni parasysh që bashën e kanë filluar ta braktisin dhe juristët që i rrinin rrotull, do të thotë që diçka ka që nuk shkon me atë aty. Okej, ndërkohë dhe pyetje se i takon Berishës, po i afrohemi një viti që kurse për të tha që ka një hetim serioz, edhe pse mbi të nuk rëndon ende asnjë akuzë, por ka dyshime për keq përdorimin e pushtetit në kohën e qeverisjes. Ka limite se sa do të qëndrojë Berisha në arrest shtëpie ose përballë këtij procesi gjyqësor? Po, pa tjetër që ka limite. Shko, e kemi thënë disa herë që aktualisht ai hetim ka zgjatur jashtë mase shumë, pavarësisht se brenda afateve procedurale se sa duhet zgjasin një hetim. Afati është një vit apo jo? Një vit. Po, të paktën brenda një viti duhet që zoti Berisha ose të ketë një komunikim akuze ose duhet të ketë një çështje të pushuar. Por edhe në qoftë se brenda një viti organi akuzës nuk arrin as të komunikojë akuzë e as të pushojë çështjen, shiko, e drejta organit procedurës shkon deri në 2 vite xhoj. Pra në rastet të jashtëzakonshme thot ligji e drejta shkon deri në 2 vite. Por kjo nuk do të thotë që nëse do kalojmë shumë se sa një vit, nuk do të thotë që zoti Berisha do rrinë kushtet e arrestit shtëpisë, sepse arresti shtëpisë nuk mund të zgjasë më shumë se sa një vit. Pra në momentin që në kryet vitit vërtet ai do jetë akoma një person në hetim, por kjo nuk do të thotë që masa e sigurimit do vazhdojë të qëndrojë. Është e detyruar gjykata që masa e sigurimit do vendos në dhjetor apo. Si? Po, masa e sigurimit do vendos në dhjetor. Po, masa e sigurimit u vendos në dhjetor, por nga ana tjetër masa e sigurimit është e lidhur dhe me afatet e hetimit. Pra, se okay. Nëse në kalimin e një viti nuk ka asnjë vendimarrje të organit akuzës, as për dërgim çështje në gjyq, dhe as për pushim çështje, atëherë pika e dytë është dalet çdo bëhet me këtë personin se e kemi lënë atje në balkon. Pra, nuk mund të vazhdohet që masa e sigurimit ketë efekt, sepse mos pasja e një vendimarrje nga organi akuzës brenda një viti i jep të drejtë subjektit dhe mbrojtjes së tij që të kërkojë revokimin e masës sigurimit ose zvendësimin e masës sigurimit me një masë tjetër më të lehtë. Pra, nuk do të thotë që personi nuk do jetë person hetim, por do jetë duke u hetuar me një masë më të lehtë, siç mund të jetë, po themi, detyrimi për paraqitje ose vetëm sekuestrimi i letrë njoftimeve. Pra, që ta themi me fjalë në tisë, Berisha mund të jetë dhe në terren në fushatën e ardhshme elektorale. Në rast se nuk ka një vendimarrje për ecjen përpara me akuzën. Po në rast se ngrihet akuza, ai mund të qëndrojë në arrest shtëpiak? Atëherë nëse ngrihet akuza, arresti shtëpiak përfundon vetëm kur jepet vendimi i formës prerjes themelit. Ai do vazhdojë të qëndrojë në arrest. Okej. E çfarë do të Por në çdo rast unë realisht uroj si qytetar i Republikës që për aq kohë sa kemi të bëjmë me liderin e një partie që është më e madhja në vend, praktikisht aty duhet të jepet mundësia që dalin të bëj fushatë ashtu siç i takon Partisë Demokratike. E qartë. Avokat, shumë faleminderit që ishe me ne, faleminderit shumë për shpjegimin e disa prej fenomeneve të çuditshme juridike që ndodhin këtu tek ne. Faleminderit shumë. Mirëmiq, do të ecim atë, do të shkojmë në publicitet, kthehemi vetëm pas pak. E, kthehemi në studio, do të ecim atë, do të flasim për zhvillimet politike dhe ato të gjyqësorit, do të diskutojmë në lidhje drejt për drejt me Skype me Endri Shabanin nga Nisma Thurje. Endri, shumë faleminderit që me ne kënaqësi çdo herë që bisedojmë. Faleminderit për ftesën. Mirë, u bën një bisedën nga lajmi i ditës sot me që ka të bëj me ish-ministrin Beqaj, ka patur sekuestro të disa pasurive në, po themi, pronësitë të tij dhe disa personazheve të tjerë. Është kjo brenda pritshmërive të publikut nga SPAK-u për të kthyer pas të gjitha, po themi, ato fonde të cilat mund të jenë keq përdorur nga zyrtarët e lartë? Unë besoj që në Shqipëri do të ndodhë ajo që për 30 vjet ne e kemi pritur, që është rikthimi i pasurisë së vjedhur. Dhe keni parasysh, Liri Beqaj është zyrtari i parë i akuzuar në SPAK, sepse është çështja e parë e dorëzuar në historinë e SPAK-ut. Ditën e dytë punës, Nisma Thurje shkoi në dyert e SPAK-ut për të kallëzuar një nga aferat që kishte bënte me koncesionin e sterilizimit. Më pas kemi vazhduar me disa kallëzime të tjera. Ajo që na thonë njerëzit në fund të 2019-s ishte mosbesimi, kryesisht mosbesimi induktuar nga ata që janë në anën e atyre që do të shkojnë para SPAK-ut nëse nuk kanë shkuar ende, ishte që
Spaku nuk vepron sepse nuk guxon që këta personat i marrin të pandehur. Kur Spaku i mori të pandehur, thonin që Spaku nuk guxon sepse nuk i arreston. Kur Spaku i arrestoi, thonin që prap nuk është drejtësi sepse po qe për të bërë burg dhe për të ruajtur paratë. Madje edhe eksponent lartë të PD-s thonin që për kaq lekë unë mund të shkoj në burg. Edhe kishin edhe shifrat se për sa mund ta shisni lirinë. 2-3 milionë. Tani, kur ne shikojmë që Spaku në fakt po avancon edhe në konfiskimin e pasurisë vjedhur, edhe në bllokimin e llogarive, edhe në hetimin pasuror, padyshim që do shpikin diçka tjetër. Por ai që ka mend në kokë dhe sy në ballë, e kupton që në faktu jemi në fundin e një cikli, fundin një cikli historik, politik, cikli cili në bas ka pas pandërshkueshmëri. Pra njerëz të cilët na vidhnin, na prisnin, na buzonin, na vrisnin në bulevard, dhe pasa na bënin karqëllik për para që na këshin vjedhur. Pra lëvizdi me makinat shtrejnëta, jeton në për vila të shtrejnëta, me karqëllokun që ne ju kemi vjedhur, po s'keni çfarë ta bëni. Endri, por ndërkohë ju keni denoncuar sterilizimin apo jo? Dhe në kohën që Beqa ishte me detyrim paraqitje del një tjetër dosje. Shifrat e sekuestruar sot po t'i krahasojmë me sterilizimin janë ku e ku apo jo? Do të prishje një angazhim më të madh për çështjen e sterilizimit? Shiko, keni parasysh që dosja e sterilizimit ka çuar brapa hekurave shumë zyrtar të lartë. Biznesmen të cilët ishin përfshirë në këtë aferë. Ka çuar me detyrim paraqitje funksionar të spitalit apo të universitetit mjekësor. Pra, padyshim që ka pas një avancim për te një kufiri që nuk ka pas ndodhur më parë. Keni parasysh, e njëta dosje ishte mbyllur nga drejtësia e vjetër. E njëta dosje, e njëti kallëzim me njëta aferë, drejtësia e vjetër nuk pa asnjë veprë penale. Kështu që të gjitha krahasimet do t'i bëjmë me këtë kontekst. A do duhet ishte avancuar më shumë? Padyshim që po. A ka marrë shumë kohë? Padyshim që ka marrë shumë kohë. Por a është më mirë se ç'kishim kemi pasur? Ku e ku? Prandaj po them që këtu ka një lajm pozitiv, ka një zhvillim optimist. Unë nuk gëzohem kur arrestohet dikush, po unë besoj që është drejtësi nëse ne na kthehen parat që na janë vjedhur. Paratë që do të shkonin për qendra shëndetësore kanë shkuar për vila. Kështu që vilat duhen kthyer do të bëhen qendra shëndetësore. Paratë që janë vjedhur nga ilaçet dhe janë fshehur këtu tubi sopës, duhen nxjerr nga tubi sopës dhe duhen bler ilaçe. Ky shtelbi, kjo është drejtësi dhe në fakt po ndodh. Me ripët nga dalta, krahasuar me padurimin ton, por po ndodh. Endri, në rrjetet sociale ke kushtuar vëmendje fuqisë blerëse të qytetarëve, më pëlqeu një krahasim ku me rrogën minimale të komunizmit mund blije më shumë hipotetikisht litra qumësh sa me rrogën minimale të ditëve të sotme. Çfarë po ndodh në aspektin ekonomik me Shqipërinë? Nuk e dëgjova në studio? Po. Okej. Okay. Shiko, keni parasysh që në atë kohë unë nuk e kam jetuar, kam qenë njerëz sa unë ishte i vogël, por me aq sa ne dim nga historia dhe nga njerëzit e cilët e kanë jetuar atë kohë, shqiptarët nuk kishin literalisht bukë të hanin. Pra mbajmë radhë për ushqime, marrim radhë për bukë, marrim radhë për qumësh. Kështu që çdo krahasim me atë periudhë, padyshim që mund ta bëj Shqipërinë duket më mirë. Por nëse ne krahasojmë me pritshmëritë e para 90-s, është e tmeshme që 34 vite më vonë ka ende njerëz që nuk arrin dot të blejnë ushqimet bazë. Po nuk e di, dëgjojmë studion? Po, jo, okay. Ne do të dëgjojmë. Pra, nuk arrin dot blejnë ushqimet bazë. Krahasimi kishte të bënte me qumshin. Për shembull, nëse rroga mesatare në atë kohë ka qenë 5000 lekë të lekëve të kohës, mund të bleje diku ke 270 letra qumësh. Ndërsa sot, me një rrogë që është 5000 lekë të vjetra, mund të blesh diku ke 230 litra qumësh. Pra, këtu flasim për fuqinë blerëse, këtu flasim për pabarazinë e jashtëzakonshme shoqërore, ku ndërkohë që shumë gjëra kanë ecur më mirë, ndërkohë që shumë njerëz kanë avancuar,
disa të tjerë janë vjedhur deri në pikën që nga pikpamja e fuqisë vlerëse janë po aq keq sa kanë qenë para 90-s, dhe kjo është e papranueshme. Sepse në 1990 nuk u ngritëm për të qenë po aq keq. Ne u ngritëm për të që ky vend të prosperojë, që ne të bëhemi si gjithë Evropa dhe që mbas 34 vitesh mos jemi akoma duke diskutuar a përballojmë apo jo bukën dhe qumshin. Tani pse ndodh kjo? Mm. Padyshim në vijat të trasha kjo ndodh sepse ky vend është vjedhur. Pra ata që e kanë qeverisur e kanë pas fonde për ndërtu vila, për të fshehur parat në përparajsa fiskale e tjera. Kjo ka ndodhur edhe me ligj. Sot kur ti blen qumshin, 20%, pra rreth 400 lekë të vjetra, ju shkojnë shtetit taks si TVSH. Kur ti blen bukën, 200 lekë të vjetra i shkojnë shtetit taks si TVSH. Në Britani, kur ti blen bukën dhe qumshin, zero është TVSH-ja për ushqimet, për produktet ushqimore. Mm-hmm. E ky është edhe premtimi i qeverisë apo jo? Pikërisht, pra ishte lideri i opozitës. Nuk e kam ndjekur, por thelbi është thu që praktikisht, kur qytetari shkon për të bler bukë dhe për të bler qumësht, paguan më shumë të vëshë, se që paguan a i që shkon tek rezorti luksoz i drejtorit të arrestuar të bashkisë Tiranë. Sepse me ligjë, ke rezorti i ki investitori, që si që del nga investigimi spakut, ndërton hotel me parat që i ka vjetë qytetarëve të Tiranës, a i paguan 6%. Pra nëse ti blen havjar, nëse blen lobster, në aragosta, pra blen verë të shtrejnët, paguan 6%. Nëse ti blen buk, qumësht, kos, paguan 20%. Kjo është bërë me ligjë, sepse a i që bën ligjet par parlamenti, edhe a i që i orienton atë deputetët në parlament, nuk ka hallin e qytetarit zakon që më kru. Për hirë vërtetës nuk ka as hallin e votusit vetë. Ka hallin e 4-5 njerëzve, të cilët i janë sulur pasurisë së Shqipërisë dhe nuk duan as të paguajnë taksa. Përveç parave që na vjedhin, përveç tokave që marrin, përveç avantazheve, subvencioneve etj., nuk duan të paguajnë as taksa. Kështu që ku çdo gjë që mungon në familjen e shqiptarit sot, ti je i sigurt që është në vilat e oligarkëve apo të politikanëve që i kanë bërë pasuruar ata. Pra çdo gjë që na mungon ne sot është vjedhur diku, sepse me ritmet që ka ecur Shqipëria, asnjë njeri, dhe më beso, asnjë njeri nuk duhet ishte sot duke numruar lekët për blerë qumësht, kos apo bukë. Kështu që prandaj e bëj krahasimin me 90-ën. Pra kur e nisëm këtë sistem, kur u ngritëm për të nisur një regjim të një model të ri dhe për u shkëputur nga regjimi i diktaturës më parshme, ne nuk prisim bindim me një regjim të ri që na vjedh po njësoj dhe që në një farë mënyre disa qytetarë i mban po aq keq ose po në atë kapacitet konsumator sa që ka qenë në kohën kur mbanim rradhë për bukë për qumësht. Ndërko, Endri, çfarë do të presim politikisht nga shtatori e tutje? Pret që spakut si e ndryshime do me thënë se indirekte, gjithmonë për zgjedhjet e ardhshme do të kemi kandidat më të mirë ose alternativa më të mira nga një pastrim që vjen jo në mënyrë drejt për drejt nga spaku, por për shkak të kësaj drejtësie të re? Shiko, në fakt kjo është çështje shumë e rëndësishme, sepse pyetja është çfarë roli do të luajë spaku. Me të drejtë shumë njerëz thonë që spaku nuk mund të luajë një rol politik dhe nuk duhet ta luajë. Spaku ndërkohë ka një kontribut politik në për faktin që largon nga politika grupet kriminale. Dhe jo se i largon nga politika, po i largon nga jeta publike sepse i fut burg. Pra arrestimet që SPAKU ka bërë grupeve kriminale të Shkodrës, të Fushkrujës, të Lezhës, të Shijakut, të Durrësit, të Elbasanit, të qyteteve të tjera, praktikisht ka lehtësuar fushatën elektorale të forcave të reja së etnisë mësture, të cilët nuk konkurrojnë me grupe kriminale në teren. Ju i pat në 2021-shin se si grupi kriminali PD-s u vra, sepse luftuan në mes të Elbasanit, me grupin kriminal të PS-s. Pra, kishin të dyja palët nga një grup kriminal që ditën terren me si kaubojsa me pistoleta me vete. Në këtë kontekst, si mund të fitojnë Nisma Thurje, si mund të fitojnë forcat e reja, si mund të fitojnë kandidatët që vinë me ide politike, kur përballë kanë dy parti të vjetra me grupet kriminale. Kështu që
arrestimet që Spahu i ka bërë këtyre grupeve kriminale e ka lehtësuar garën politike. E dyta, në zgjedhjet e kaluara, drejtorët e bashkisë, drejtorët e ministrisë, me paratë që na vidhnin, që i vidhnin qytetarëve, dilin në fushat dhe investonin këto para. Këto drejtorë, po vini që shkojnë në burg, nuk do ketë më njerëj për dalë dhe për të investuar para duke bërë vota e duke bërë format e tjera. Kështu që ky është kontributi i parë i Spahut. Nga ana tjetër, ne nuk mund të presim që Spahu të ndryshojë Shqipërinë, sepse asnjë vend nuk ka ndryshuar me polici dhe me prokurori. Por ne, nëse kemi besim ke puna e Spahut, na duhet t'ja lehtësojmë punën Spahut. Sepse Spahu e ka më të vështirë që të arrestoj një njëri që është në pushtet, se sa një njëri që ka rënë nga pushtet. Kështu që nëse ne shohim se si drejtori policisë, se si deputeti i zonës, se si ministri, se si kryeministri, si kryetari i bashkisë, na vjedhin nga mëngjesi në darkë, bashkëpunim me grupet kriminale, bashkëpunim me mafjet, dhe ne vazhdojmë ta votojmë, ne praktikisht po japim atij imunitet politik, po ja bëjmë më të vështirë punën Spahut. Kështu që nëse ne duam që kjo gjë të ndryshojë, ne na duhet ta zhveshim këtë person nga pushteti politik, pra ta zbresim nga mundësia që ai të ushtrojë presion Spahut dhe ta lëmë Spahun pastaj të bëjë punën e vet. Kështu këtu është roli i qytetarit. Pra qytetarët duhet i zbresin këta nga pushteti, duke mos i votuar dhe jo vetëm duke mos i votuar, duke votuar kundër, që pastaj Spahu ta ketë më të lehtë ti arrestohet, ti konfiskoj pasurinë e vjedhur dhe ta i kthej atë pasuri që na është marrë. Endri, ndërkohë është folur edhe për një pol të ri opozitar. Ka patur diskutime nga më ndryshmet, do të jetë një realitet në muajt në vijim, është folur për një bashkëpunim me Sjush, Zotit Bashan, dhe është Adriatik Lapaj, dhe në fakt po të shohësh kodin zgjedhor, të gjitha partitë në opozitë, ideale do të ishte të bashkoheshin të gjitha, po të shohësh që Partia Socialiste mbetet parti, po themi që i mbledh të gjitha votat në një thesë në Thonjza, dhe çdo shpërbërje do të ishte kundër ndryshime që fatkeqësisht nuk ndodhen në kodin zgjedhor. Në këtë sens, duke patur parasysh kodin zgjedhor, po dhe pikpamjet politike, çfarë do të shohim për jush nga shtatori tutje? Okej. Thjesht për korrektes, për zotin Basha nuk di gjë, unë nuk di as të ketë parti për momentin, të duhet parë kush do të jenë partitë që janë në zgjedhje, por momentalisht ka një përpjekje që ne si nismë në thurje, bashkë me forcat e tjera të reja, dhe këtu përfshi Shqipëria bëhet, dhe potencialisht Lëvizja Bashkë, të krijojmë një pol të ri për të bërë një ndarje me thikë midis të rres dhe të vjetrës. Se sa kjo do të ndodhë, pastaj varet nga përgjësia e gjithë secilit. Por, sot nevoja është që Shqipëria të ketë një alternativë për te klasës së vjetër politike. Kjo është përgjësia. Dhe nëse ne kuptojmë që përgjësin historike që kanë të rinjt sot, duhet bëjmë bashkë. Pastaj, që çdo njeri i bëm pyetje vetës pse i ka hyrë politikës. Nëse i ka hyrë politikës për arsye personale, ndoshta i levërdis që të jetë se cilin vete. Nëse i ka hyrë si përgjësi publike, na takon që ti mos ta detyrojmë votusin të zgjedh mes të rinjve. Ne na ndodhi në zgjedhjet e kaluara në Tiranë, ne pavarësisht insistimit ton për të sjellë bashkë, për shembull lëvizjen bashkë, që të ishim në një ofertë politike, ata nuk pranuan. Çfarë ndodhi? Votuesi i Tiranës u detyrua kur shkonte të votonte për forcat e reja, detyrua në zgjedhje për Këshillin Bashkiak, ku detyrua që të votonte të zgjidhte midis Nismës Turje dhe Lëvizjes Bashkë. Çfarë bëri kjo? Ndau votat me thik. Pra, ndërkohë që për zgjedhje për kryetar bashkie ne nuk dolëm me kandidat, qëllimisht në mënyrë strategjike, të gjithë ata që dolën forcat e reja votuan për Alin Çollin. Ku erdhi puna ke Këshilli, i njëjti rezultat u nda për gjysmë. Pra gjysma shkuan, votuan për Nismën Thurje, gjysma votuan për Lëvizjen Bashkë. Kjo ju kushtoi ndonjë këshilltar bashkiak me matematik? Tre këshilltar. Pra ne kemi aktualisht sot dy këshilltar, Nismën Thurje dhe Lëvizje Bashkë, po të ishim bashkë në një ofertë politike, ne do të kishim 5 këshilltar. Okej. 4 këshilltar. Pra do ishim më shumë në Këshillin Bashkiak të Tiranës
Dhe unë besoj që ne si të rinjemi më të ndershëm, kemi më shumë ide dhe do luani më rënë më të matë, po të ishim më shumë aty brenda. Pra kjo lëvizje ka impakt në fuqinë që forcat e reja kanë në vendimarrje. Kështu që nisur atë kundërshtrim, unë nuk shoh arsye pse forcat e reja të mos bëhen bashkë. Dhe akoma më keq, ta detyrojmë votuesin që të zgjedh mes të rinjve. Votuesi ka vetëm një zgjedhje, të rinj apo të vjetrit. Ndryshimin apo të vazhdoj siç është bërë për 34 vjet. Kështu që në këtë pikë është përgjegjësi historike. Pastaj, siç thash, ne kemi përgjegjësinë dhe detyrimin për të përpjekur që të bëjmë gjithë bashkë. Sa do të bëhet, nuk e di. Di që ka një lloj angazhimi dhe një lloj dakordësie me lëvizjen Shqipëria bëhet, padyshim dhe me aktorë të tjerë, të cilët nuk janë organizuar parti politike, por janë gazetarë, janë aktivistë, janë qytetarë të cilët do donin të jepin një kontribut politik dhe jam i bindur që do ta japin në 2025. Endri, dhe pyetja e fundit, je optimist për zgjedhjet e ardhshme? Beson se do të jetë ajo pika kur partitë e reja që në fakt deri në këto zgjedhje kanë qenë si thua parti të përçarjeve të partive të mëdha, nuk do të jetë më, por do të ketë në fakt parti në mënyrë të mirë fill të reja që mund të çajnë drejt terrenit parlamentar? Ju bëtë një ndalim që shumë rëndësishme dhe shpesh nga trohet. Pra, është të rëgjë fraksionet e partive të vjetra, këto kanë qenë për 34 vjetë, dhe është të rëgjë një parti e re, pra me njerës të cilët nuk vinë si një shtojc apo si një fragmentizim i partive të vjetra, po vinë si një grupim i cili nuk artikulon do të ide të tyre politike përbes partive të vjetra. Qëfar është dashur në këtë kohë, ka qenë durim dhe besim. Shumë nga forcat e reja që kanë tentuar, janë dorëzuar. Ne si nisë mathurë kemi rezistuar. Edhe aktivistët e tjerë që janë organizuar në për partit tjera të reja, kanë rezistuar, pra kemi protestuar bashkë, kemi qëndruar bashkë, kanë protestuar, kanë qëndruar dhe tani padyshim që ka ardhur momenti që gjithë kjo të artikulohet dhe të konvertohet në një peshë politike. Në 2023-in, ne ja dolem për herë të parë fakt që të futeshin në përkëshillat bashkiake. Ky është vetëm hapi i parë. Në 2025-ën jam i sigurt që forcat e reja do të jetë në parlament. Unë besoj që do jenë në një grupim, do të kenë një grupim parlamentar, pra mbi 7 deputet, por do duhet parë. Ajo që unë e di me siguri është që ju do të shikoni që në 2025-ën Partia Socialiste do të jetë me 2 grupe parlamentare. Partia Demokratike do të jetë një parti e vogël dhe qartazi, cikli 34 vjeçar, do të mbyllet në 2025-ën. Këtu pastaj lind përgjegjësia historike se si do të ndërtojmë këtë cikl tjetër politik, sepse ekziston një risk që të ripërsëritet e njëjti cikël dhe të vinë aktorë ndoshta të rinj apo aktorë kuazi të rinj, të cilët ta përjetësojnë edhe më tepër atë që kemi votuar për 34 vjet. Kështu që në këtë pikë ky është përgjegjësia, po që ky cikël, që kjo klasë politike është në fundin e vet, këtë e di e ka marrë vesh edhe Bufi. Okej, Endri, shumë faleminderit që ishe me ne, suksese për aq sa më takon. Endri, përshëndes. Dhe fund të mbar. Mirëmëngjes, do të ecim edhe do të shkojmë publicitet, kthehemi pas pak. Mirë, kthehemi në studio, diskutojmë për politikën, është bashkuar me ne, ish deputeti, zotë Jazgan Hakte. Jazgan, shumë falem deri që e me ne, ne si të bisedojmë. Falem deri për ftesën. Mirë, unë përnis bisedën nga një rekurs që është bërë për jush në gjukatën e lartë për çështjen e vulës Partisë Demokratike. Jeni optimist se mund të ndryshohet aji vendimi gjukatës apelit që u dukë sigur i dha një avantaj të dukshëm, zotit Berisha? Po, unë kam qenë konsistent në mbledhjen e kryesisë Partisë Demokratike, Demokratet Euroatlantik sot, në Këshillin Kombëtar, në Kolegjin Kryetar, për betejë ligjore shtetëruese për kthimin e legjitimitetit të opozitës. Sepse kemi, me këtë vendim të gjykatës apelit, kemi përvetësim të paligjshëm të titullit zyrtar. Kemi dhe ushtrim të paligjshëm të kryetarit të opozitës. Për shembull, ju me të thoni kryetari i Partisë Demokratike, zoti Sali Berisha. Unë do të filloja të rëvistën me ju, duke sjellur për publikun një postulat. Jemi sklever të ligjeve për të qenë të lirë.
gjykata e apelit, me vendimin që ka marrë, ka rëzuar gjykatën e lartë, ka rëzuar hierarkinë gjysore, pra ka shkel ligjin. Përna ne jemi për këthimin e ligjë shmërisë. Gjykata apelit, trupat gjysore e gjykatës apelit, që gjykata që institucion që të kuptohemi, por trupat gjysore e gjykatës apelit ka rëzuar zjedhet e 14 majtë. Pse i ka rëzuar për të argumentoj? Ka rëzuar zinxhirin hierarkik gjyqësor elektoral, Kasin, Kolegjin Zgjedhor dhe Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Ka rëzuar dhe këshilltarët e Partisë Demokratike, që janë zgjedhur me firmën Ali Bejajt. Sepse gjykata apelit thotë nuk ka fuqi juridike zoti Ali Bejaj, për shkak se kishte mbaruar fuqia juridike zotit Lulzim Basha. Por çfarë ka legitimuar gjykata, trupa gjyqësore e apelit? Ka legitimuar komisionin e përkohshëm të themelimit, që edhe kësaj, edhe këtij komisioni i kishte mbaruar afati juridik. Okay. Sepse quhet prit, ta shpjegoj. Komisioni i përkohshëm i rithemelimit ka patur një afat të mandatuar i përkohshëm dhe ka bërë zgjedhje. Ka zgjedh Sali Berisha një antar një vot. Dhe nuk e ka dëgjuar në gjykatë Sali Berishën, por trupa gjyqësore e apelit ka dhënë këtë vendim për 29 bashkë kryetar. Injeri Nishani, Kokalari, ka ikur dhe Agron Shehaj është kryetar i një partie tjetër. Dhe ne këtë kemi kërkuar rekurs në gjykatë lartë për gjykim në themel. Sigurisht gjykata lartë shef ligjshmërinë, por vendimin e jep gjykata apelit, duke sepse gjykata lartë i kërkoi edhe trupes gjyqësore të parë që të bëjë gjykim në themel. Ajo nuk bëri gjykim në themel, bëri gjykim të pjesëshëm, çka shënoi një precedent të rrezikshëm. Sepse ngrihen te një parti tjetër, disa të tjerë thonë jemi shumica ne. Shumica ka ligj sot ri. Prandaj thashë që në fillim jemi sklever të ligjeve për të qenë të lirë. Me të thonë kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha. Ku? Okej, okay, po sa kohë do të marr kjo? Prit të shpjegoj. Ta shpjegoj. Nëse më lejon ta shpjegoj. Në mënyrë shtruese, po demokratët këtë don, zbardhjen e të vërtetës zotëri. Dhe ne këtë kemi kërkuar. Dosjen e 11 dhjetorit. Dosja e 11 dhjetorit ka brenda disa krime. Falsifikim vulash, falsifikim formularësh në mënyrë të dhe një grupi kolektiv, pra në mënyrë të strukturuar. Sepse tek ky kuvend kemi disa kryetarë partisë që janë gjykat, që janë delegatë atje. Pa nisur pastaj me shfrytuar një nga një. Dhe gjithë dokumentacioni është vulosur me vulën e degës numër 3. Dokumentacioni i një partie vuloset me vulën e përgjithshme. Pra, prandaj ne kemi thënë, do bëjmë rekurs, betejë ligjore, shtëruese, do bëjmë dhënë akt penale. Për përvetësim paligjshëm titullit zyrtar, zotëri. Okay, po, ushtrim i paligjshëm. Do të jenë këto aksione, do të marrë një përgjigje nga gjykata brenda një afatit favorshëm që është përpara zgjedhjeve të ardhshme të përgjithshme, se ky është interesi, zgjedhja zgjati pa fund. Sigurisht ne këtë kemi kërkuar gjykatës publikisht, sepse shqiptarët janë njohur me deklaratat e her pasershme të zotit Lulzim Basha, që i kërkoi të zbardhë vendimin trupa gjyqësore apelit, që nuk e zbardhi dhe në kufi, dhe pasi ka qenë kaluar afatet, e zbardhi dhe në afate shumë të shpejta, nga 20 data 23, datën 29 u pranuan rekursi në gjykatën e lartë. Për shkak të sepse kjo që është ka shumë impakt në publik, sepse bëhet fjalë për ligjshmërinë opozitare, bëhet fjalë për kthimin e legjitimitetit zotëri. Sepse mediat thon kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha. Partia Demokratike nuk ka kryetar sot. Ka një trup G29. Komision e zgjedh Berishën si kryetar. Si, kur e ka zgjedh? Po mund ta zgjedhë pa rëndësi. Pse nuk i bën zgjedhjet Berisha zotëri? A e din pse nuk i bën zgjedhjet? Pse nuk i bën? Sepse në momentin që Berisha i bën zgjedhjet ose ky grup e zgjedh zotin Berisha, është njësoj si komisioni nismetar në vitet 90. Në momentin që zoti Berisha bën zgjedhjet dhe shkon në gjykat e regjistrohet si kryetar, kjo parti de facto është non grata.
se e ka kryetarin nën nga ata. Ja, për shembull, a e ke pas zotin Meta që thamë i bllokuan llogaritë se e ndrova partinë e Lirisë, nga partia LSI, partia e Lirisë. Në bankë të kërkojnë përfaqësimin. Kush ke përfaqëson ti? Kush të ka autorizuar? Tani, udhëheqësi i opozitës ka roje, zotëri, nga Garda Republikës. Garda Republikës, kjo do të shqetësojë zotin Berisha që është në Pullaz, në Çati. Kjo ka qenë një moment që ka... Si me zgjedhë, zotëri? Po të zgjedhët pra. Ai ka duhet të zgjedhë me shumicë i këtij grupi të themelimit, e do të shkojë në gjykat, ose të bëjë zgjedhje, e të caktohet kryetari, ose me prokurë përfaqësimi. Por një prokurë me mungue, Berisha është i paligjshëm. Si është regjistruar kandidati tani të zgjedhjet e Imarës së Dinti? Pavarësisht se Celibashi prandaj, e pavarësisht se paku trokitit të Celibashi, se është keq përdorur Celibashi, tha Partia Demokratike e Sali Berishës. Ky është problemi që ka sot demokracia shqiptare. Legitimitetin e Partisë Demokratike, që është misionarja e kombit shqiptar, që ka rrëzuar diktaturën, por në gërmadha dhe saj ka ndërtuar neodiktaturën. Dhe në vitin 2008, Zoti Berisha dhe Zoti Rama kanë konstruktuar sundimin, jo qeverisjen, e trekëndjit Bermudës gjerë në vitin 2021. E kemi trajtuar her pas herë, gjerë sa ju grabit karikja kryeministit Zotit Lulzim Basha. Dhe tani, një vit para zgjedhjeve, ju grabit vula për t'ju grabitur përsëri karikja kryeministit. Sa parti politike janë sot aty, zotëri? Ju i thoni sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike Shqipërisë, Zoti Flamur Noka, me cilin zgjedhje? Sepse të gjitha zgjedhjet janë nul. Edhe kryesia, edhe këshilli kombëtar, që ata i thonë këshilli kombëtar, janë nul, sepse nuk janë të certifikuar në gjykatë. Në gjykatë është G29. Dhe kjo G29 është certifikuar nga një trup gjyqësor e papërgjegjshme, sepse të paktën ta kishte hap kapakën e dosjes, të paktën të ngjerrin ish presidentin zotin Nishani, nuk do ta lënte aty në këtë vendim. Të paktën Agron Shehan, që është kryetari i një partie tjetër, nuk do ta lënte aty. Të paktën Eve Kukalarën që ka ikë, nuk do të talinë të gëndisë të nëna. Tani, në këshillën i komtarë, mishë bashkë të Zotit Berisha, është Fredeja, Zotit Polo, është Mëslim Morizi me i vullë në gjepë, është Topalli me i vullë në gjepë, janë disa, pra, ajo është alianca e vula gjinëve. Këtu nuk shtrot qeshtja e ke vullën, apo se mërë vullën. Tu shtrot qeshtja e legitimitetit e ushtrimit ligjor të aktivitetit si kryetari partije ose si opozitë. Dhe kjo nuk ka ndodhë vetëm me partinë demokratike. Pra ndaj sot është dhe dëbëzdojshme që të gjitha partitë politike që do të futen në zgjedhjet e ardhshme, së pari duhet të dëshmojnë para institucioneve, qysh të Komisionit Qendrore i Zgjedhjeve dhe institucioneve kushtetuese që i kanë për detyrë, si e kanë dokumentacionin. Se kemi edhe partitë tjera, të që s'kanë asantarë dhe dalin e thonë jemi parti. Qëfar struktura është keni? Struktura s'kanë fare. Vetëm ledhin ca njërës... Dhe Basha s'ka strukturët? Ne kemi strukturën nga Tropoja në Sarandë. Dhe nuk ka lëviz asë një pavarësisht propagandës madhe pas vendimit të vullës, o bë një mitingi madhe se gjoja dorëzohet Edi Rama, në faktisht e mitingu për të uzurpuar opozitarizmin dhe thanë do vinë të gjithë të këne dhe s'ka shkuar askusht të kata. Ta një zotëri, ju thëni shumica, sepse një grupë deputetë është ka në shkuar atje. Me cilat vendime është zgjedhur për shembull nën kryetari i Gazmend Bardhi, apo grupi i deputetëve që ka shkuar atje? Në cilat struktura bëjnë pjesë? Po mirë, pse... Në më thënë, kjo është një vendimarje e një partije tjetër. Kush? Kjo që u zgjodh Gazmend Bardhi. Juve çfarë po ju intereson Gazmend Bardhi? Më intereson se ne a jemi në gjyqë, zotëri. Gjykata lartë ka pranuar, ne intereson, ne na intereson se... Po ja, valla, gjykata ju s'është më Gazmend Bardhi. Ne këtë kemi kërkuar, zbardhjen e të vërtetës. Këtë e kërkojnë edhe shqiptarët dhe demokratët. Dhe këtë e kanë dëshmuar zhvillimet e fundit që këtë vull ja ka dhuruar Zoti Rama dhe Zonja Balluku ja ka dhuruar vullin Sali Berishës për ta përdorë, zotëri. Qenë nga amnistia penale, reforma zgjedhore për ta goditur reformën zgjedhore me komisionin e dialogut, ose ja vunë emrin, dhe mbaruan punë ata, goditën reformën zgjedhore dhe goditën
vendimin e gjykatës kushtetuese. E kemi trajtuar edhe herë tjetër. Kemi një puç kushtetues. Parlamenti nuk zbaton vendimet e gjykatës kushtetuese. Përdor qëndrim të dyfisht, standard të dyfisht, ndryshe mban qëndrim për Gjaxhkën, ndryshe për Arben Ametajn, ndryshe për Sali Berishën. Ne këtë kërkojmë kushtetueshmërinë. Gjykata kushtetuese i kërkon parlamentit të marrë vendimin, të zbatojë vendimin e gjykatës kushtetuese. Parlamenti thotë do marrim opinion në Venecia. Vendimi i gjykatës kushtetuese është vendimi i gjykatës kushtetuese dhe është i zbatueshëm. Pra kemi puç kushtetuese. Kemi puç kushtetuese sepse parlamenti sulmon dy institucione kushtetuese. Kontrollin e lartë të shtetit dhe inspektoratin e lartë të deklarimit të pasurive, që janë dy distributorët e furnizimit me informacion të SPAK-ut. Pra, të gjitha këto alianca, të zotit Berisha me zotin Rama, pra alianca e Çatis, e zotit Berisha, ka patur si synim për të dhënë oksigen autokracisë së zotit Rama. Dhe Rama me majtë pushtetin, Berisha me majtë uzurpimin e opozitës. Dhe prandaj, demokratët duhet të kenë të qartë se çfarë ka ndodhur. Pra, prandaj kemi kërkuar sistematikisht që duam gjykim në themel. Atë që kërkon të dhe gjykata lartë, herës parë. Dy gjëra janë themelore sot. Kthimi i legitimitetit të opozitës, të partijës demokratike, dhe kthimi i vendimit gjykatës kushtetuese që është cenuar nga parlamenti për listat e hapura. Sepse, ne kemi kërkuar lista të hapra. Dhe kjo ka qenë arsyeja e goditjes ndaj zotit Lulzim Basha. Sepse ata nuk duan lista të hapra. Ata kanë bërë, sikur e kena mbyllë një tretën me dy tretën, ata në fakt i kanë mbyllë krejt listat. Se atë njërës dalin, sa një treta. Pra, kjo është kryetarokracia, kjo është autokracia. Ne kërkojmë demokraci zotëri. Ja sheshi, ja midani. E lista të hapra, pëse kanë frika ta listat e hapra? Sovrani të zjedh vetë në përmjet kontratës sociale. Zjedhësi me të zjedhur që ja delegon pushtetin. Pra, sovranit që adhuroj vërdiktin ati që mendon sovrani. Këtat, caktojnë listën e kryetarëve. Ne për këta kemi qenë rëzimin e kryetarëve o kracisë, qarkullimin e elitave, dhe dhenjën e fuqisë ati që ka fuqinë, sovrani. Dhe gjitha këto marrëveshje janë bërë nga Zoti Berisha dhe Zoti Rama, dhe nga një herë Zoti Meta, përta është Zoti Meta është i pa dobishëm për ta. Sepse Meta ta është ka marrë valë, në kipa. Kërcen në bjeshtë të tërpojës, si pagan zbathur, shrytët të qenë në përuja, gjeshtë sa të mbytët të spaku. Se spaku u a ka prishë pe plumëqën, atë kokrën e grurit. E kipa besaj. Pa spaku, sot spaku është i shtutë. Si? Pushimës dhe i ka drejtë. Normal që është pushim. Por është presidenti Republikës, mund të përfaqësohet presidenti Republikës duke u zgërdhi gardhëve të Alpeve të Tërpojës, zbathur si në kohën e paganizmit. Ai është presidenti Republikës. Të pëthemne. Dhe zotëria e ka quajtur organizatë kriminale SPAK-un. Ndërkohë që SPAK-u pehëton edhe zotin, Meta pehëton pothuajse shumica e kabinetit të qeverisë zotit Rama, janë në SPAK, 1/3 e kryetarëve të bashkive, të zotit Rama janë në SPAK, dhe SPAK-u ka prish balancat. Dhe gjithë këto flirte, jo flirte, nështë nuk është shpreja durë flirte, po këj motërzim, këj certifikim i rilindjes me rithemelimin, ka këtë synim. Ata sot janë një. Dhe betejnë e fundit e kanë me Komisionin Gjava për t'ja mësy SPAK-ut. Sepse SPAK-u sot ka kredencialet me të larta në Republikë. Është investimi me serios i shtetëve të bashkura të Amerikës, Bashkimit Evropian dhe Mbretërisë Bashkuar. A e pa më konventën zotëri të demokratëve e të republikanëve? Së në kanë lënë televizionet vitet e shkura, fotografi me Obamën, fotografi me Blinken, në tuf fotografi atje. Pse nuk ishin ta përfaqësues të qeverisë? As zoti Rama, pse si ishte dhe kryetari i bashkisë të Tiranës, pse si ishin ta zotëri në konventën, as të demokratëve, as të republikanëve, trumbetoj me të madhe zoti Rama se do investohet në Sazan, nga Kushner, nga Grendel, e shkoj. Pse si ishin në ta?
zyrtarisht në konventin e demokratëve apo të republikanëve. Se kanë me detyrim tjetër. Jo, pse si jo, normal që si kanë me detyrim. Pasha pse si. Jo, jo nën grata zotëri, nën grata diplomatike, nën grata, po, nën grata diplomatike me elegancë. Ata janë qeveria. Ata janë qeveria zotëri. Ata janë bashkë. Po, ata janë qeveria zotëri. Dhe tani bashkë bashkë juridikisht nuk është kryetari i partisë, sepse Bar Rama prandaj edhe vulën. Ishte 2017. Ja dha vulën, ja dha vulën zotit Berisha se i duhet zoti Berisha në prehrin e zotit Rama. Ai kemi trajtuar betejën në parlament për fjalën e lirë me flakat. Nga vinën ata flakatan? Me flakatane, me sulm me njëra pas tjetrës që kërkuan 8 komisione, përfunduan 2 komisione, pra ashtu kanë e bukur ta gabo gruaja 8-2. 8-2 ja bani Rama opozitës. Pse s'ndihen tani? Pra kërkonin komisione që janë kushtetuese zotëri. Pse s'ju drejtuan gjykatës kushtetuese? Apo atë kërkuan me shpejtësi, rufe, mandatin e xhaxhkësh në fund të gushtit, sepse sollën dhe Ahmetin thjesht për të eklipsuar goditjen fatale që i dhan institucionit votës lirë, që është gurë themeli i shtetit të së drejtës, me reformën që banë Komisioni i Dialogut, Komisioni Bilik Bashi me Damian Gjiknori. Dhe pra, për të eklipsuar atë që banë, për të harruar Komisioni, shpikën pasaj, thirën më urgjensë parlamentit për të zonjën Gjaxhka, e cila edhe kjo është pjesë, dhe pasaj pas zgjedhjeve të Himarës, sepse edhe kjo pjesë e zgjedhjeve të Himarës e thënë e zum plazhin që mos e zon Malok, Balçort, apo jo. Ki parasysh çfarë fobie ka një ministre për një pjesë të popullsisë? Dhe për të eklipsuar humbjen e Himarës dhe për të eklipsuar goditjen që i dhanë votës së lirë, sa juën Arben Ahmetajn se duke sjellë nëpër televizore, sa juën pastaj edhe këtë thirrjen me urgjencë të parlamentit për heqjen e mandatit të zonës Gjaxhka, sa juën tani protesta për thëmon Kasharë pas 8 muajsh. 8 muaj ka marrë Partia Demokratike betejën në Kasharë. Pse sa përmendën emrin oligarkët? Protestë në Kasharë kundër Ramës. Po kur u bë kjo rruga, që po bëhej? Dhe kur Partia Demokratike e Partia Demokratet e Euroatlantik sot atër PD-ja, Sabasheta, deputetja Merita Bakiu, demokratët e Krujës protestonin, ku ishin ta protestusit e Salibrishës që tani vrapojnë për të shkuar për një foto në Kasharë? Ato le të ta përtarzuar qeverinë e Zotit Rama. Dhe pikrisht ditve kur bëhej samiti i NATO-s në Washington. Ato le të ta përtarzuar, zotëri, protest dhe u larguen nga samiti ishte disa ditorë. Po disa ditorë, në ato 3 ditët e samitit u bë protesta zotit Berisha për të arzuar zotin Rama dhe pasaj zotin Rama u tha largohunin nga aty dhe shkonin të zotin Velia. Dhe ata dolin me rëzue edhe Ramën, përfunduan të Velia, në fakt qëllimit hyni ishte për të uzurpuar opozitarizmin. Pra ndaj, sot është dëmbëzdoshme që Partia Demokratike, Demokratët të Atlantikë, do të bëjnë ankimimin në gjykatën kushtetuese, dhe unë shfrytëzoj tëftoj të gjitha partitë politike të harkut opozitar euroatlantik, por dhe partive të tjera që nuk ju bashkangjiten harkut opozitar, por dhe 35 deputetët që kanë filluar në rrjetet sociale, jemi kundër listave të mbyllura, të vinë dhe të firmosin ankimimin që do të bëjë Partia Demokratike, Demokratët, Euroatlantik, në gjykatën kushtetuese, për të këthyrë legitimitetin e votës lirë, zotëri, të listave të hapra, dhe për të këthyrë legitimitetin e vendimit të gjykatës kushtetuese. Në këtë domë, këthimin e legitimitetit, pra zbatimin e vendimit gjykatës kushtetuese, por dhe të kushtetutës. Në një dy kushtetutës, sot, zgjedhjet janë të lira, të barabarta, e të ndershme. Qëra është njësia e ndershmëris? Barazia. A ka barazin? Sigurisht jo. Në kukës, një mandat për të prodhuar një mandat duhet 12.500 vota. 8.000 vota në Tiranë. 6.500 në Tiranë, 8.000 në Vlorë. E ku ta di unë ti marrë me radhë? Pra, a ishtë e drejt kjo, që vota nuk është e barabart, në zjedhët të 2021, me 100, sa mi vota, mi 100 mi vota, i kishte partia LSI-së atër, sot partia Lirisë, ka 4 mandate, apo 3.
4 në ditë. 4. Atëherë, po partia social-demokrate me 35.000 vota, atë 3 mandate. Pra, a është drejtë kjo? Jo, zotëri. 80.000 vota, a shkun të pavleshme? Që të mduhen disa mandate, që ka do të thotë, Rama asë në 2021 nuk ishte legjitim. Beteja jonë është për legjitimitetin. Pra, beteja jonë është për këthimin e institucionit të votës lirë. Pra, ndaj kemi kërkua bashkimin dhe gjitha partive politike që pretendojnë për të mbrojtur demokracin e për të këthyër demokracin, kemi kërkuar mbështetjen e popullit dhe partnerit ndërkombëtar, për cilët ne jemi në akord 100% për të këthyër pra demokracin. Demokracia këthet duke këthyër legitimiteti nga gjykata e lartë, për të këthyër legitimitetin e partisë demokratike, për të legitime dhe për të gjykata kushtetuese, për të vendosur vendimin e vetë për listat e hapura, këto janë dy shtyllat e demokracisë nga pikpamja juridike. Programin ekonomik e kemi shpalosur, ka qenë programi më i mirë që një parti politike i ka përcjell publikut dhe i konsultuar me ekspertët më të mirë të gjitha fushave të Partisë Demokratike, Demokratët e Atlantik dhe të gjitha institucionet ndërkombëtare. Madje ka qenë disa kohë i lakuar nëpër televizionet të ndryshme si programi më ambicioz i Partisë Demokratike. Demokratët e Atlantik. Çfarë programi ka sot zotëri Partia Demokratike që ju i thoni me kryetar Sali Berisha? Cili është programi për shqiptarët? Berishizmi? Fri Berisha? Ta do të fillojnë shpejt tani që do të ketë fri të qerë zotëri. Do ketë fri të qerë, do ketë fri kripse, fri gjatshke, fri, po pra do bëhen fri do bëhen bash, po janë bash këta. Dhe do shkojnë në godinë bash. Pra do të ketë ti bën gatshim bluzat fri. Dhe e ke pas si bajnë presion spakut. Unë ftoj shqiptarët të mbështesim pa asnjë kujvok, pa asnjë dilemë spakun. Sot spaku është shpresa e shqiptarëve për të goditur korrupsionin. Zotëri, që me të drejtë kemi memorandumin e presidentit Biden të certifikuar dhe në Kongresin Amerikan, që quhen korrupsionin rrezik të sigurisë kombëtare. Dhe sot kur ne po flasim, Shtetet e Bashkuara të Amerikës i kanë kushtuar vëmendje të jashtëzakonshme zotëri Ballkanit. E konkretisht, këto ditë ka zbritur në Ballkan kryetari i CIA-s, në vizitë të shpejtë Bill Burns, po. Po, dhe për të parë se çfarë po ndodh, sepse ka probleme në Bosnjë dhe e pa vetë dikun, nuk e kam thënë ato që e kam thënë. Sa për ballën me amerikanët, njëta gjë po ndodh në Shkup, duke goditur legitimitetin e shqiptarëve në Shkup, tani duke goditur dhe drejtësinë, Këshillin e Prokurorëve dhe Këshillin e Gjyqësorit, kryeministri Mickovski që shkon Ilir Meta për ta falendëruar për kontributin që po bën Mickovski duke goditur shqiptarizmin atje. Njëta situatë është dhe në Kosovë, sidomos në veri, për shkak se rreziku që vjen nga serb. Ndërkohë, dy burra të vaj, zoti Berisha dhe zoti Meta mbështetin Belerin, pas Belerit gjikurin me platformën e Vorje Pirit. Shkon Rama dhe cakton perfekt, po një tjetër që ka Vorje Pirit në shpinë. A ju kupton që do të thotë? Dy minoritarë të bëjnë betej për himarën, zotëri. Himarën shqiptarë. 85% e himarës është shqiptarë. Dhe të gjithë këta i servilosen misët tacësit. Kështë problemi që këta tash 30 vite kanë deklaruar në emër të nacionalizmit, në emër të patriotizmit, japim jetën, japim atë dheun. Në fakt, për familjen, për veten, kanë falë atë dheun dhe kanë rëmbirë pasuritë kombëtare. Mirë, për tani, ka arguha e llogaritë, zotëri. Dhe llogaritë për ja u kërkon spaku. A e patë sot konfiskimin e pasurive të zotit Ilir Beçaj. Pra, ka arguha e llogaritë. Po, pa të vjedhur, do të shkosh në dyrë të drejtësisë. Si? Do të shkosh para drejtësisë. Po të shkosh para drejtësisë. Po pa të vjedhur. Zoti Rama tha nuk ka hajdut. Tha 2 metra. Dhe ndonë se ishte në hetim për shterizimin, i bëri kashillak përsëri dhe i caktoi në dyrë tjetër me vjedh prapë zotëri. Merri gjithë ministrat, merr CV-t e tyre. Të ministra, gjithë se cili është hajdut në një parcel. Dhe dalin dhe na bajnë moral nëpër televizionë, i thonë popullit që ne jemi të pastër. Në qartë, asgam falemderit për bisedën, ishe shumë gënesi. Shumë falemderit për të diskutohen. Ndërkohë, para se të shkojmë publicitet,
Lexojmë dhe një lajm fundit që ka të bëjë me vetë dorëzimin në polici të shtetit Siderion Goxhare, efektivit policisë 46 vjeçare që plagosi me armë zjarri një tjetër shtetas në zonën e komunës Parisit. Nga informacionet zyrtare dhe nga policia bëhet më ditur se rreth orës së 17:00 vetë dorëzuar në drejtorinë vendore të policisë Tiranës bashku me armën e shërbimit me të cilën kreu krimin shtetasi Erjon Goxhar. Materialet procedurale janë referuar tash për prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm për veprimet më teshme. Mirë, do të shkojmë tani në publicitet, kthehemi vetëm pas pak. E, kthehemi në studio, diskutojmë tani për çështjet ndërkombëtare. Unë kam lidhje drejt për drejt me Skype, njohësin e mirë dhe ekspertin e diplomacisë, zotin Mustafa Bajrami. Zotin Bajrami, shumë faleminderit që jeni me ne, kënaqësi të diskutojmë. Ju faleminderit juve për ftesën, edhe për mua është kënaqësi e veçantë. Mirë, unë po nis bisedën me Konventën e Demokratëve në Shtetet Bashkuara. Ka patur një fjalim të çiftit Obama, gjë që është përshkruar si një atmosferë elektrizuese në mbështetje të kandidatës së Demokratëve Kamala Harris. Si e pe mbrëmjen e djeshme Konventën Demokratëve dhe çfarë efekti do të jap ky fjalim i Obamës, duke ditur që ka qenë një nga presidentët me shkallë të lartë në mbështetje? Në fakt, konventat kombëtare në SBA përfaqësojnë një traditë thelbësore në procesin zgjedhor të atjeshëm, ku delegat partijak nga të gjitha shtetet amerikane mblidhen në një vend për të shprehur mbështetjen dhe gatishmërinë e tyre për kandidatët e ardhshëm. Pas një procesi procedural, natyrisht, ku delegatët e çdo shteti zgjedhin kandidatët e tyre për të kandiduar për president apo zëvendës president, secila parti një zyrtarisht përgjatë kësaj konvente kandidatin presidencial dhe zëvendësin e tij, i cili përveç të tjerëve do të vazhdoj garën e tij deri në ditën e zgjedhjeve. Zotë një gjoj, unë, si që njihem botërisht, nuk jam politikan, e asë kam dashur të jam kur, jam një analist i marrëdhënieve ndërkombëtare, i politikave ndërkombëtare, një teolog, dhe si i till që jam këtu, pilimit të përgjigjes sime, dua të jap një theks moral humanist, një theks njerëzor, të cilin e nxjerri nga fjalimi historik i Michelle Obamas, bashortës ish presidentit amerikan Barack Obama. Përderisa në konventën e vitit 2016, ajo kishte thënë, kur të shkojnë ata poshtë, ne ngritemi lartë, një ballafaqim direkt. Kësaj radhe, ajo ul temperaturën e retorikës së nxehtë politike që është aktuale në SBA dhe që e ka nda vendin thuajse në dy tavore të papara deri më tani në historinë e SBA-ve. Ajo e kritikoi në vend se ta sulmonte ashpër, si që po bën Trump, ajo e kritikoi Trumpin me një elokuencë të padëgjuar viteve të fundit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Si që dihet, Trump kishte lëshuar ofendime, dhe këtu është ai sensi, ai akcenti im që dua ta përmeni humanist dhe njerëzor i Michelle Obamas, Trump disa herë kishte lëshuar ofendime të rënda mbi baza familjare, ndaj familjes Barack Obama, Michelle Obama, base edhe Kamala Harris, dhe kjo i përgjigjet këtyre gënjeshtrave e përmend të shëmtuara, mizogjene, raciste, dhe thot se Trump në vend se të punoj në zgjedhjen reale dhe ofrimin e ofertave reale për zgjedhjen e problemeve ekonomike dhe politike të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ai po sulmon edhe mbi baza raciste.
Ky fjalim dhe kjo fjali e nxjerr nga fjala e Michelle Obamas ishte ajo që shkaktoi duartrokitjen më të madhe përgjatë konventes, njerëzit u ngritën në këmbë, sepse janë duke e parë që problemet sociale, fetare, e sidomos raciste, viteve të fundit kanë bërë bujë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kthyer te pyetja e juaj direkt këto, edhe pse çuditërisht emri i Trump përgjatë fjalimeve të konventes u përmend hiç më pak se 196 herë, problemet e ekonomisë u përmenden vetëm 5 herë dhe problemet sociale vetëm 3 herë. Që i bie, megjithatë, është një betejë e ashpër midis taborit demokrat dhe ati republikan. Michelle dhe Barack Obama, po, si thatë edhe ju, elektrizuan atmosferën me qëndrimet e tyre të mira. Barack Obama njihet edhe me pedantrin e ti dhe aje që mëse shumë ti më ranë në syrë ti dhe në te. Kësaj radhe ishte kravata dhe këmisha që i rrinë të mirë, për ndryshe fjalimin të cilët e mbajti nuk kishte ndonjë nuancë më të fortë se bashortja e ti. Pra e për Michelle-ën më lartë se Obama, pra Barack-un. Pa tjetër, ajo vërtet e ka mbajt një fjalim dhe e ka elektrizuar atmosferën aty. Apeli i Obamës, drejtuar demokratëve për të dalë në nëntor, ekspozoi edhe një angë të thellë që është për momentin aty, kur tha se gara midis zonjës Harris dhe Trump është shumë ngushtë, andaj fati i të nesërmës se Amerikës është në duar tuaja. Bazuar në këtë fjalë të Barack Obamas, Michelle Obama më pastaj thotë se kësaj radhe duhet të fitojmë aq fuqishëm sa të kemi shpresa se po kthehen shpresat edhe një herë për Amerikën dhe Amerikanet, dhe ne duhet të votojmë në atë mënyrë që të bëjmë ndryshimin e bindshëm. Në të kundërtën, si pas fjalimeve që të dy bashkëshortëve, ata japin shenja vërtet se Shtetet e Bashkuara të Amerikës në këto vitet e fundit e tani më në këtë fushatën parazgjedhore gjinden para një boshlloku apo para një ndarje e cila si pas analistëve të njohur në çështje amerikane mund të shkaktoj momente të padëshiruara pas zgjedhjeve nëse Trump e fiton presidencë. Ju si e shihni garën mes, po themi, Donald Trump dhe Kamala Harris, kë shihni më të avantazhuar? T'ju them të drejtën, për gjërat, entitetet që i do, je është vështirë njeriu të jetë objektiv 100%. Ne jemi mësuar të dëgjojmë fjalë të mira për politikën e brendshme amerikane, për demokracinë e saj, një shtet mik i shqiptarëve, një shtet i cili e ringjalli Kosovën e shkatruar nga fashizmi dhe rasizmi i Miloševićit mbi shqiptarët. Andaj mundohem të them atë që duhet thën, por objektivizmi disi mbetet në nëhijen e ati respekti dhe dashurie që e kanë thuajse të gjithë shqiptarët për Amerikën. Me gjithate, bazuar në historianin e madh Amerikan, Howard Zinn, i cili është autori i enciklopedisë Historia Popullore e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ai në këtë enciklopedi fletë se historitë e Amerikës janë të përqendruara rreth etërve themelues dhe presidentëve shpëtimtarë. Fati i Amerikës, pra, si kur përgjatë historisë e kaluar edhe tani, e sidomos tani, varet shumë nga jo që do të servojnë bi tavolinë dhe në jetën e përdeshme presidentet të cilët janë aty. Harris përfatëson vetëdijen demokratike në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ndërsa Trump atë republikane. Në këtë moment,
isha dy tabore të cilat askon nuk përputhen dhe askon nuk shoh, askon nuk japin shenja se pas fitores të cilit do kra, do të ketë një qetësi që i ka hije shteteve të bashkuarat të Amerikës. Mm-hmm. Nëse analizojmë Trump, i cili thot se do të nisi një luft të pa kompromis ndaj globalistëve, po i lexon më pastaj sqarimet që ipen më pastaj se kë e konsideron ai globalist, globalistët për Trump janë të gjithë njerëzit të cilët veprojnë nën ambrelën, të cilët veprojnë si deep state dhe mbështeten dhe janë njerëz të taborit demokratik. Është e çuditshme se edhe slogani i tij Amerika së pari nënkupton kthimin e vëmendjes së shëbave nga jashtë brenda saj, në mënyrë që mund të balafaqohet me të gjitha rrymat dhe me të gjitha fraksionet të cilat ndikojnë drejt për drejti apo indirekt në vendimet e Kongresit dhe Senatit Amerikan, e aty është edhe lobby i fuqishëm hebrej. Natyrisht, kjo politik apo kjo platformë e Trumpit ka shkaktuar deri në një mas të madhe shqetësime edhe tek hebrejt, të cilët ende janë të luhatshëm se a do të mbështetin Trumpin, i cili më vonë kishte vendosur për Jerusalemin të jetë i cili më herët kishte vendosur për Jerusalemin të jetë kryeqytet i Izraelit, apo Bidenin, i cili vazhdimisht po i bën, megjithëse po e mbështet administratën e Netanyahut, vazhdimisht po i bën presion Netanyahut për ndaljen e luftës. Ajo që është më kryesorja dhe më rrezikshmja është në projekti 2025, të cilën e pati lansuar Trump, dhe aty flitet, janë të shkruara 1000 faqe, si pas së cilave do të ketë një, ta quaj kushtimisht, grushtet ligjor i llojit i cili ndodhi para do kohën në Turqi, ku do t'i targeton prokurorët, ata janë me mira e mira, gjyqtarët, administratorët, njerëzit vendimarës të politikës amerikane, dhe ata do t'i largoj nga skena politike. Natyrisht, ky kërcënim i Trumpit pati shkaktuar trauma dhe frikë nga njerëzit të cilët sot e kanë politikën amerikane në dorë. Në anën tjetër, edhe Trump, megjithëse edhe Biden, kohë më parë, e tani edhe Kamala Harris, e cila përfaqëson vedijen dhe politikën e demokratëve, pra edhe të Biden, pati thënë se Trump mund të vi në shtëpin e bardh vetëm mbi trupin tim të pajet. Që kjo fjali e Biden më shumë i përngjason të modelit të Al Capone-s se sa të një Thomas Jefferson, i cili në momentet vendimtare, si kur që George Washington në fillim të krijimit të Amerikës, pati lëshuar pe dhe pati u patën munduar, arritur dhe patër sukses në gjetjen e mënyrës së pajtimit kombëtar dhe kështu e kanë shpëtuar Amerikën. Mm-hmm. Sot, kur jemi duke folur për konkurencen kaq të egër midis demokratëve dhe republikanëve, respektivisht midis Harris dhe Donald Trump, me një hezitim në fakt, do të kisha thënë se do të jetë një garë e ashpër, e egër, me shumë të papritura, si kur që do të ketë të papritura edhe në rezultatin e zgjedhjeve. Megjithëse sondazhet flasin për një epërsi minimale të Kamala Harris, asgjë nuk është e sigurt derisa të numrohen votat në 5 shtetet vendimtare, të cilat në 5 zgjedhjet e fundit kanë përcaktuar fituesin e shtëpisë së bardhë. Mm-hmm. Ndërkohë, sa i takon kryeministri Albin Kurti ishte gjithashtu i pranishëm në konventën demokratike mes një kontesti
me partnerët ndërkombëtar për shia dhe amerikan për urën e Ibrit. Si e pe prezencën e Kurtit dhe çfarë të bëri për shtypje? Për shtypje, fillimisht e pa shumë normale. I ftuar është si kryeministër i Republikës së Kosovës dhe si kryetar i një partije vetëvendoses, i një partije socialdemokrate, si që tha dhe ai vetë në intervistën që ja dha zërit të Amerikës. E shoh pra një moment vetëdimtar. Ajo që më bëri përshtypje më së shumti është vazhdimësia e çndrimeve të tij në raport me hapjen e urës së Ibrit. Megjithse për sa lexojmë nëpër media, shohim presione të papresedan mbi qeverinë e Kurtit, mbi qeverinë e Kosovës, që të mos hapet ura e Ibrit, fjalimet e tij, vendimet e tij, fjalitë të cilat ai shkruan, e thon krejtësisht të kundërtën të cilën ne e dëgjojmë në përditshmëritë tona. Ai thot se ne jemi duke shkuar në dakordancë, është një fjalë pejorative në Kosovë që përdoret me dakordancë apo pa dakordancë, jemi duke shkuar dakord me politikat e Shteteve të Bashkuara të Amerikës si vendi mik kryesor i Kosovës dhe me partnerët tjerë perëndimor evropian. Bazuar në këtë që e thot kryeministri Kurti, del në shesh se ajo që po shkruhet e flitet në mediat kosovare, ajo që po thuhet nëpërmes gojës së opozitës është e paqëndrueshme, dhe se Kosova deri më tani nuk paskesh marrë ndonjë hap apo vendim të caktuar në dëm të marrëdhënieve kosovaro-amerikane. Te i kësaj, prezenca e kryeministrit Kurti në Chicago, në konventet e Partisë Demokratike, unë e shoh si një të arritur apo një vazhdimësi e të arriturave të deritanishme të Kosovës në raport me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Më shumë se njëherë, zotri Gjoj, unë kam thënë se nuk ka asë një njeri me 2-3 kokë rament në Kosovë, aq më pak politikan kosovar që ta ketë vullnetin të prish marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe eventualisht, edhe nëse ka diçka të tillë, nuk ka forcë asnjë politikan kosovar që të ndikoj në një mënyrë apo tjetër në raportet kosovaro-amerikane, sepse vendimi përfundimtar, mbasi të them, alfa omega e vendimeve përfundimtare midis Kosovës dhe Amerikës janë në duart e Washingtonit, të Shteteve të Bashkuara të Amerikës që ndërlidhen ngushtë interesat e tyre me regionin e Ballkanit dhe jo në dorën e politikës kosovare. Ndërkohë, profesor, ka patur edhe zhvillime sa i takon, po themi, edhe zhvillimeve në lindjen e mesme. Putin ka patur një vizit në Azerbajxhan, apo jo, dhe duke patur parasysh dhe zhvillimet në Amerikë, çfarë pret të ndodhë më tej me lindjen e mesme dhe me lëvizjet e aktorëve më të rëndësishëm? Për shembull, gjithashtu dhe Blinken është folur për vizitën e tij në lindjen e mesme. Në këtë sens, çfarë do të ndodhë me këtë rajon kaq problematik, duke patur parasysh dhe garën amerikane që besoj do të ketë një rëndësi më të madhe në mënyrën se si do të interpretohen sfidat diplomatike? Në pyetjen tuaj unë arrita të nxjerrë tri pyetje bazë. Vizita e Putin në Azerbejxhan e më pastaj edhe në Çeçeni, çështja e lindjes së mesme dhe problemet aktuale atje, dhe politika e jashtme amerikane në raport me lindjen e mesme, Izraelin apo edhe Gazën. Nëse mund ti radhës në pak minuta përgjigjet e mia në bazë të kësaj që ju e shtruat pyetjen. Presidenti rus Vladimir Putin, po, të djelen zbarkon në Baku, kryeqytetin e Azerbejxhanit, dhe zhvillon takime të rëndësishme dhe me Alijevin përgjatë dy ditëve sa ka qëndruar në Baku, e më pastaj në brem është ka arritur edhe në Çeçeni, ku është takuar me Kadirovin, dhe Kadirov sot ka shprehur gatishmërinë e tij që të dërgon në
zonën e luftës, ushtarët e vet dhe komandosët e vet për të ndihmuar ushtrinë ruse, gjë që ndoshta edhe ky premtim i Kadirovit dhe i Çeçenisë e bëri Putin, e bëri Putinin që përgjatë vizitës në një nga xhamit e kryeqytetit Çeçen Taputh edhe Kur'anin para kamerave. Sidoqoftë jetë, shkuarja e Putin në këtë kohë në Azerbejxhan e konsideroj një ndër lëvizjet më strategjike dhe më interesante të bëra në dy vjetët e fundit të Putin. Base e konsideroj edhe vizit shumë më të rëndësishme se që e bëri në Korenë Veriore dhe në Kinë. Përse e them këtë, Azerbejxhani tani për tani është një pelg në të cilin vepron fuqishëm inteligjenca dhe spionazhi izraelit. Nga toka e Azerbejxhanit, Izraeli monitoron dhe kontrollon gjithë arsenalin ushtarak të Iranit dhe mban në kontroll lëvizjet e mundshme ushtarake të Iranit. Në ndërkohë, këto trupa izraelite që gjinden aty kanë punuar vazhdimisht që t'i prishin raportet midis Azerbejxhanit dhe Iranit, rrjedhimisht të ndikojnë negativisht në raportet ruso-iraniane, që do të ishte një fitore amerikane dhe izraelite në rajon dhe një humbje e papresedent e Rusis, Iranit dhe Kinës. Për duke e marur Putin, duke e marur si model rastin e defresojrit për gjatë luftës e 13 deri me 21 tetor të vitit 1973, atëherë kur aeroplani shpionajit SR-71 i Shteteve të Bashkuara të Amerikës kishte arritur të depërtojnë biçielin e Egjiptit dhe kishte fotografuar dhe monitoruar çdo lëvizje të aeroplanëve dhe tankeve egjiptase, fotot dhe informacionet që ja dërgon më pasaj Izraelit, Izraeli bazuar në këtë me 13 tetor të vitit 1973 e kor suksesin dhe fitoren spektakolare kundër ushtrisë izraelite, egjiptase dhe sirisë. Marë nga kjo, një edhimi se Putin është një lexues i përpikët dhe shumë i kujdesshëm i historisë. Marë shembull këtë, a i zbarkon në Baku të Azerbejxhanit për të biseduar me Alijevin dhe për t'i thënë dy çështje kryesore. Të dëbohet sistemi dhe rjeti izraelit aty, në përmes të cilit Shtetet e Bashkuara të Amerikës kontrollojnë terenin dhe ndoshta nga aty të monitorohet dhe të fotografohet çdo gjë që është brenda Rusisë, dhe e dyta, tani kur lufta e ruso-ukrainase po zhvillohet, Azerbejxhani ka filluar shtimin e sasisë së shitjes së gazit të lëngshëm drejtuar vendeve perëndimore, gjë që është duke penguar ekonominë e Rusisë. Zbarkimi i Putinit aty qet në pa se Shtetet e Bashkuara të Amerikës, forcat perëndimore përveç në Ukrainë, qenë këshin duke vepruar efektiv edhe në territorin e Azerbejxhanit për një ndërhyrje të re të papritur të forcave perëndimore, qoftë brenda Rusisë, qoftë edhe në Iranin, që për momentin që të dy vendet janë të njëjta. Dhe çështja tjetër që është shumë e rëndësishme, ai aty ka shkuar, nëse guxoj të them, edhe me kushtimisht, po them figurativisht, me bekimin e Turqisë të Recep Erdogan, presidenti turk Erdogan, duke bërë Erdogan presione mbi Alijevin që t'i ofrojnë raportet me Rusin, sepse është interes strategjik për Turqin dhe për Azerbejxhanin. Bazuar në këtë që ndodhi, neve po na sqarohet edhe më shumë intervenimi rus ose përpjekja ruse që ta ofrojë Bashar al-Asadin e Siris me Turqin në mënyrë që
të pengohen mbajtja e zgjedhjeve të lira kurde në veritët e Sirisë dhe nga ty të shpallet një krahin apo një shtet i pavarur kurd që do të ishte rrezik potencial për Turqinë dhe Rusinë në të njëjtën kohë dhe fitore e madhe për Izraelin dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës atje. Dhe pjesa e tretë e pyetjes suaj me pak fjali, politika e jashtme amerikane në raport me Izraelin, unë mendoj se, unë në këtë çështje mendoj se pika kryesore në të cilën pajtohen plotësisht gen për gen Trump dhe Harris, e më parë Biden, është pikërisht problemi i lindjes së mesme dhe më saktësisht i Gazës. Që të dy këta president, megjithëse që Kamala Harris e ka përdorur një gjumë më të butë, në përgjithësi diplomacia amerikane, politika amerikane dhe qëndrimi amerikan në raport me lindjen të mesme është i palekundër që nga koha e luftës së fundit të cilën pak më parë e përmendëm, izraelito-egjiptase. Çfarë do ndryshimi, ta quaj radikal, të madh në raport midis Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe lindjes së mesme, do të thotë ndryshim ndoshta i dhimbshëm për SBA-n në gjithë botën, sepse Izraeli si masha, mjeti apo elementi kryesor që i ruan interesat amerikane në lindje të mesme e nga ty reflekton në gjithë botën, ndryshimet të cilat mund të ndodhin në këtë çështje ndryshojnë edhe fuqinë e ndikimit amerikan në botë. Prandaj nuk pres ndonjë të papritur në raport me lindjen e mesme me Izraelin apo me luftën e Gazës, megjithëse patë disa projekte, disa përpjekje në këta 4-5 muaj të fundit, ku treshja Katar, Egjipt dhe SBA tentuan disa herë për ndonjë marrëveshje të mundshme, ku megjithëse Netanyahu Blinkenit i thotë se po i pranojnë kushtet, ai hiq më lart se mbrëm, tha se nuk ka fuqi që mund të bindë Izraelin të largohet nga koridori i Filadelfis, që është pika bazë dhe qëndresa kryesore ushtarake dhe politike Izraelit në kufi me Egjiptin. E qërë, profesor, shumë faleminderit që ishe me ne, kënaqësi të bisedoj. Faleminderit edhe juve. Mirëmi, shkojmë në publicitet, kthehemi vetëm pas pak. Me kthehemi në studio, flasim tani për zhvillimet në Kosovë. Unë kam lidhje drejt për drejt kolegun Venar Isovi. Venar, përshëndes, faleminderit që jemi ne. Faleminderit shumë për mundësinë. Mirë, u bë nis bisedën nga një ngjarje e rëndë që ka ndodhur mbrëmë në Prishtinë. Ka ndodhur një vrasje ku një grua ka vrarë kunatin, më sa është thënë. Çfarë dihet nga ky rast? Po, ashtu është, mbrëmjen së martës rreth orës 19:20 apo 7:20. Në kodrën e Trimave, apo këtu siç njihet në Prishtinë në Vranjevc, në një lagje aty Ismet Krasniqi, ka ndodhur pra një ngjarje e rëndë, ndonse fatkeqësisht ngjarje të tilla vetëm se janë në rritje në Republikën e Kosovës, dhe kunata pas disa problemeve të cilat i kanë pasur të mëhershme kunata me kunatin, pastaj ka ardhur edhe tek ky akt i rënd e cila pastaj mbrëm pra ka shtënë në drejtim të kunatit të saj personit pa GM, me inicialet GM, 60 vjeçar, dhe i njëti pas plagëve të marra ka ndërruar jetë, pastaj edhe obduksioni e ka pyrë dhe punën e saj, të cilët pastaj e ka ndërguar dhe për ekzaminim më të tjeshëm, për t'i marrë të gjitha detajt, ndonë se ajo që farë ka qenë, ndoshta një detaj shumë interesant, ku në vendin e ngjarjes janë sekuestruar dikon 10 gëzhoja, aty ku ka ndodhur pra dhe akti i rënd në koridor të shtëpisë, dhe janë sekuestruar karikator, por edhe është marrë aty në vendin e ngjarjes edhe arma e zjarrit me të cilën është kryer pra kjo vepër e rënd penale. Ndërsa, sot edhe prokuroria themelore në Prishtinë ka dhënë edhe detaje shtesë, ku si pas tyre në fakt është bërë e ditur se gjithë ky problem pra nuk lidhet
me akte morale, por lidhet vetëm me këtë problemin familjar të cilën e kam pasur njëri me tjetrën dhe dyshohet pa që e gjithë kjo lidhet me çështje pronësore. Pastaj kjo problemi i tyre ka vazhduar më tutje ndonëse organet e sistemit sigurisë në Kosovë, në Republikën e Kosovët, por edhe ato të drejtësisë nuk kanë qenë të njoftuara për rastin dhe kjo pastaj ka quar deri tek ky akt i rënd. Ajo çfarë është mësuar në fakt pastaj nga kjo rast është se Dorasia pra e ka bler armën vetë dhe ka qenë në proces të pritjes së marrjes së lejes dhe kjo pastaj lën të dyshohet se këtu ka qenë një problem shumë i thellë dhe pastaj ka ardhur dhe në fakt ka ardhur deri tek momenti kur e njëjta ka shkrepur armën dhe e ka lënë të vdekur pa kunatin e saj. Ndërkohë Venar, se i takon rastit tjetër të vrasjes së 90 vjeçarit në një ceremoni martesore. Pati detaje mbi motivet ose shkaqet që e shtyn, lajmet ishin të shumta, ajsa përfshin edhe familjen e presidentes Osmani. Çfarë e ka konkluduar drejtësia deri në momentin që flasim? Në fakt nuk ka ndonjë detaj për këtë rast, aty ai ka ndodhur ai rast për ato deri më tani që jam flitur, pra që edhe aty ka qenë një problem diçka rreth dyshimeve të cilat i ka pasur ajo familja e cila ka kryer këtë vepër penale, ku dyshohet pra se ai personi ndjer tashmë më herët ka kryer një akt moral ndaj një të mitërës dhe pastaj ka ndalë disa detaje tjera të cilat edhe ju potencuat, por të qonë mendoj që këtë nuk është të përfshirë as pak presidenta, sidomos Djosa Osmani me familjen e saj, sepse di që kanë qarkulluar lajme të tilla në Kosovë, por që njëjta është mohuar pra nga vetë presidenti Osmani, dhe vetë presidenca të cilët kanë dalë nëse zgaboj 2-3 herë radhazi me reagime, dhe një gjë e tillë pra është mohuar. Ndërsa organet sigurisë dhe ato institucionet e drejtësisë sigurt se janë duke mbledhur dëshmitë të tyre dhe pastaj do të dalin edhe me detaje shtesë, por nuk besoj që mund të jetë lidhur ky rast me presidentin Osman. Okay, ndërkohë Venar flasim pak edhe për urën e ibrit. Kryeministri Kurti ka qenë i pranishëm në Konventën Demokratën, Shtetet e Bashkuara, ka dhënë dhe një intervistë për zërin e Amerikës dhe kjo vizit vjen në kushtet kur nuk kanë munguar, po themi, paralajmërimet nga Shtetet e Bashkuara për të mos vazhduar përpara me projektin e hapjes së urës. Si e prononcimin e Kurtit për median zëri Amerikës dhe në këtë sens ai tha që do të ketë dhe takime të tjera me zyrtar amerikan. Mund të ketë një koordinim me spalve? Në faktën në emisionin tuaj e kom të thonë nëse zgavoj javën e kaluar që kryeministri Kurti ka koordinim me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kjo vizita e tij pra në Shtetet e Bashkuara të Amerikës e thirrur në fakt nga demokratët atje ku për kandidat është presidente Kamala Harris. I njëjti pastaj edhe ka kryer disa takime me senatorë të ndryshëm sot, por që kryeministri Kurti në deklaratën e tij e potencoi shumë qartë se ura ibrit do të hapet dhe kjo do të ndodhë besoj shumë, sepse i njëti është vazhdimisht duke, nuk po e kam fjalën për kryeministin Kurti, duke biseduar me aleatët profesor pra Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por edhe me institucione të tjera siç janë edhe fori në Republikën e Kosovës, por edhe instanca tjera të institucionet e sigurisë në Kosovë, sepse të gjitha detajet të cilat tashmë vazhdimisht po mbledhen nga terreni në pjesën veriore të Kosovës janë duke u shqyrtuar të gjitha mundësitë se si mund të arrihet deri tek hapja urës që të mos krijohet pastaj përshkallëzim të situatës ashtu siç ka paralajmëruar edhe vetë ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë Jeffrey Hovenier, dhe i njëjti sot ka pas në fakt një deklaratë përsëri ndaj qeverisë në Kosovë ku e kemi parë ndoshta edhe pak me shqetësim deklaratën e Hovenier, sepse i njëjti tha veprimet e qeverisë së Kosovës nuk janë në rrugën e duhur dhe të njëjtit pastaj po dërgojnë deri tek ajo më e keqja pra te prishja e partneritetit dhe mos besosh Maria ndaj kësaj qeverie nga vetë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por që ne presim kryeministri Kurti, por edhe kabineti i tij, por edhe institucione të tjera
të jenë pra vigilant, të jenë bashkëpunues me Shtetet Bashkuara të Amerikës, sepse ne dim nëse në rase mund të ketë tensiona apo diçka tillë, ajo cila do të ndërhyjnë e para janë Shtetet Bashkuara të Amerikës me vendimin e tyre, të cilët pasaj shkojnë tutje edhe me këforin pra aliancën më të madhe të NATO-s të cilën e kanë në Kosovë. Por unë po besoj shumë që koordinimi dhe bashkëpunimi me Shtetet Bashkuara të Amerikës është prioritet për qeverinë e Kosovës, do të jetë prioritet, por është edhe mëse e duhur, sepse në rast se një gjë e tillë ndodh, për shembull, hapja urës bëhet pa ndonjë paralajmërim tek institucionet e Republikës së Kosovës, gjithsesi edhe tek Shtetet e Bashkuara të Amerikës, mund të ketë shumë mesazh negativ, por edhe do të ketë veprime negative të cilat pastaj mund të ndodhin ndaj Republikës së Kosovës, sepse ju e dini që edhe Bashkimi Evropian ka paralajmëruar që mund të ketë pastaj masa ndëshkuese shtesë ndaj Republikës së Kosovës dhe pastaj pasojat po i bartin qytetarët dhe jo institucionet e Kosovës. Ndonëse këto masa të cilat janë aktualisht nuk është se kanë ndikuar diçka tek çështja ekonomike, por që këto ndikojnë pastaj në aspektin politik në çështje të tjera. Dhe ne presim që pasaj edhe ndoshta që Shtetet Bashkuara të Amerikës të përkrahin një vendim të tillë, sepse ne jemi duke punuar sipas Konstitutës së Republikës së Kosovës, ligjet e saj në fuqi, atje janë policia e Kosovës në pjesën veriore të cilat në fakt punojnë sipas mandatit të tyre dhe ligjeve të Republikës së Kosovës. Koordinimin e kanë shumë të mirë me pjesëtarët e Oleksit, gjithashtu edhe KFOR-it. Ajo çfarë mund të themi ndoshta një detaj më i ri që është tashmë, është janë shtuar edhe prezenca policisë së Kosovës në pjesën e Istokut atje në vijën kufitare me Serbinë, sepse përsëri ka pas nëse mund të quaj ashtu ato veprimet të cilat i bën Serbia me gjendarmerinë e saj ushtarake duke provokuar Kosovën duke i dërguar aty disa pajisje të tyre ushtarake, por që policia e Kosovës më njëherë ka filluar aty të dalë edhe sot, por edhe ditëve në vijim, por edhe ditëve të kaluara, kur janë vërejtër këtu lëvizje të gjandarmërisë serbe, janë duke i kryer patrullimet në vazhdimësi, dhe po besoj që jo vetëm në atë pjesë, por edhe në gjitha pjesët tjera, pjesëtarët e KFOR-it, policia e Kosovës, janë duke u përpjekur që mos të lejohet asnjë tentativë për të krijuar destabilitet në rast se vetëm do të hapja urës. Ndërkohë dhe pyetja e fundit, Venar, beson se mund zgjidhet kjo çështje me po themi partneritetin e përhershëm me Shtetet Bashkuara dhe duke shmangur masa ndëshkimore të tjera që do të ishin goxha në dëm të Kosovës? Unë besoj po se kjo mund të zgjidhet në këtë mënyrë, përndryshe kjo vetëm se do të ndikon të shumë keq vetë kryeministrit Kurti, por ajo çfarë ne shohim në tek qytetarët, sepse gjithmonë politikanët brapa shpinës i kanë qytetarët, e shohim që është një përkraje masive ndaj kryeministrit Kurti edhe nga ona e qytetarëve, që veprimet të cilat është duke ndërmarrë në pjesën veriore të Kosovës, janë duke duar të rritur, po i përkrojnë ato, ndonëse po kemi reagimet shumë të nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës për arsye të mos koordinimit për vendimet të cilat i merr qeveria. Dhe është shumë interesant që kjo po ndikon pastaj tek qeveria që të njëjtë ndoshta të mos i paralajmërojnë aleatët tonë kryesorë kur i marrin vendimet qoftë për pjesën veriore, por gjithsesi ato vendime të cilat i pritin komunitetin serb. Unë besoj shumë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë me përkrah Kosovën për hapjen e urës mbi lumin Ibër, sepse tashmë është vetëm në pritje edhe raporti final e cila në fakt e kanë bërë edhe kontrollin tërësisht të urës në rast se do të ka potencial ajo për të pranuar edhe makinerit e rënda, por edhe veturat e tjera. Dhe besoj që kur del edhe tashmë raporti final i Ministrisë së Infrastrukturës, shumë shpejt pasaj pritet që edhe vetëm të ndërhyjet të mirën një vendim, dhe unë kërkoj, ndoshta edhe besoj që Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë një njohuri dhe të papërkohin Kosovën. E qartë, Venar, shumë faleminderit që ishe me ne, kënaqësi të bisedonim. Faleminderit shumë. Mirë miq, faleminderit dhe ju që na ndoqët, kemi mbritur në fund të programit, bashkë do të ritakohemi nesër në orën 16, deri atëherë mund të vijoni të informoheni në Top News. Bashkë mirëpafshim.